Kura tjetër pas madhit Allah, i cili është një dhe pashaq, si dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Vule dhe gjithë pejgamberve, urdhërfyesi janë drejt rrugës e cila na shpjen në xhennetin e të madhit Allah azza wa jall. Vëllezër të nderuar, para se të filloj të flas, ju kërkoj edhe një herë ndjes për vonesën, mirë po, alhamdulillah që jemi kush jemi dhe e dim se ndodhin këto gjëra, andaj mendoj se shumica për juve edhe me këtë kanë llogarit, kështu që e kem përballuar ndoshta pak më lehtë. Po sidoqoftë, Allahu ja shpërblef këtë kohë e sabrin, sepse nuk ka qenë dëshira jonë që të fillon kaq vonë, mirë po, ja ndodhi kështu dhe na duhet pajtohemi me kaderin e Allahut azza wa jall. Me të vërtetë ndihemi lumtur dhe krenarë të jemi sot në mesin tuaj, në mesin e gjithë këtyre vëllezërve dhe motrave, të cilët e dojnë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe dëshmojnë këtë me vepër në përmjet ardhjes e tyre këtu. Me lejoni para se ti përshëndes hoxhëllar ton, hafiz lert, ilahistet, me lejoni ti përgëzoj me dy thënje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me dy hadithe të pejgamberit alaihi salatu wassalam. Pasi që inna me l'amalu bin njët, vepra shpërblenë si pas njëtit, dhe unë jemi bindur se se cili për juve, para si më ardhë këtu ka pas një njët. A i njët ka qenë më ardhë dhe më kërku diturri. Sa do e pakt qoftë ajo, të gjithë ju keni ardhë me dëgju dishka nga libri Allahut dhe nga suneti i pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. E njëti është ai i cili një vepër të vogël e shëndronë një vepër të madhe, sikur se ka thonë Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, rubba amalin saghirin tu adhimuhu nia, sa vepra të vogla janë bo shumë të mëdha tek Allahu dhul gjelal për shkak të njetit të pastër, për shkak të njetit të pastër. Andaj, thët pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në hadithin e Anesit radiallahu an, që të nësmetën të rëmidhiu me një senet të mirë, thët, men kharajë fi talab il ilm, kana fi sabilillah hatta jërgjia, kush del për shtepisë ti, me të vetëmin qëllim që të kërkon dituri, edhe ju të gjithë, sikur se thash më herët, besoj se keni ardhur këtu për të dëgjuar diçka nga libri i Allahut dhe suneti i pejgamberit alayhi salatu wassalam, përndryshe do të ishit diku tjetër, ai i cili del për shtëpisë së tij me kërku dituri, ai është fi sabilillah, në rrugën e Allahut dhul xhelal, deri kur hatta yarji'a, deri sa të kthehet në shtëpinë e tij, la ilaha illallah. Pra të gjithë ju mund të shpresoni dhe lutni Allahun azza wa jall që të jeni prej tyre, pra që të jeni prej atyre që janë fi sabilillah, në rrugën e Allahut azza wa jall, për shkak se keni ardhur këtu për të dëgjuar atë çka ka zbritur Allahu azza wa jall dhe atë çka ka folur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse përgëzimi i dytë është po ashtu një hadith i të dashurit ton alaihi salatu wassalam, që thotë se qala Allahu ta'ala, Allahu i madhërisëm ka thonë, wajabat mahabbati lil mutahabin fiyya, ja kam bërë obligim vetes ime. Shikojës, shiqoni çfarë Zoti dhul xhelal kemi. Zoti jon te bareke ve taala la yesalu amma yefalu ve hum yesalun. Nuk pyetet për atë çka bën dhe nuk ka detyrime. Kurse na njerëzit jemi ata që do të pyetemi dhe do të merrem në llogari për Allahut fuqiplot, prapë se prapë disa gjëra Allahu azza ve xhel ose ja ka ndaluar vetes së ti, sikur se zullumi inni haramtu dhulma ala nafsi, ja ka ndaluar vetes si me zullumit, apo sikur se është ky obligim që ja ka vënë Zoti dhul xhelal vetes së ti, pra wajabat mahabbati lil mutahabin fiyya, që ti dua ata të cilët e dojnë njëri tjetrin për hir tim. Pra të gjithë ata që e dojnë njëri tjetrin për hir të Allahut, Allahu dhul xhelal ata njerëz i don. Wal mutajalisin fiyya. Wal mutajalisin fiyya. Po ashtu të gjithë ata që kanë ardhur për të ulur me njëri tjetrin për hir të Allahut. Wal mutazawirin fiyya. Si dhe të gjithë ata që vizitojnë njëri tjetrin për hir të Allahut. Wal mutabadhilin fiyya. Si dhe të gjithë ata të cilë shpenzojnë për njëri tjetërin për hirë të Allahut të barake vë të ala. Edhe unë e mëndoj dhe besoj se të gjithë ju keni ardhë për këtë qëllim. Të gjitha këtu 4 pika që i cekë Zotë janë dhul gjela në këtë hadith kudësi të shajnët, të gjitha këtu ju prekin edhe juve. Pra të gjithë ju e duni njëri tjetërin për hirë të Allahut, keni ardhur për të ullur këtu dhe dëgjuar atë që ka zbritur Allahut dhe që ka fol pejgamberi alaihi salatu wassalam, si dhe keni ardhur për të vizitu dhe pa njëri tjetrin për hir të Zotit dhul xhelal. Po ashtu të gjithë ju keni pas shpenzime, por këto shpenzime ka qenë në rrugën e Allahut dhul xhelal, andaj shpresojmë se nëpërmjet kësaj ta fitojmë dashninë e të madhit Allah te bareke ve teala. Pastaj është obligimi joni që t'i falenderojmë organizatorët e këtij mexhlisi, këtij takimi, këtij tubimi, nga sa na ka mësuar i dashur jon Muhamedi alayhi salatu vesselam, la yashkurullaha men la yashkurun nas, nuk e ka falendëruar Allahun ai i cili nuk i falendëron njerëzit. Andaj i falendërojmë
të gjithë ata vëllezër, qofshin ata që kanë bërë pak apo që kanë bërë shumë, që kanë pru këtë moment deri këtu, që kanë arrit me kriju këtë, me bërë këtë, e na të jemi sonte këtu e të kënaqemi në mesin e hoxhallarëve tonë të dashur, ilahisëve dhe hafizlerëve. Kështu që e falenderoj kryesin e nderuar në krye të saj me Nusret Gashin, Fikret Regjepin, Vllaznim Vokshin, Sezair Beliku, Nisref Berisha dhe Azem Vokshin. Allah i shpërblet më të mirat e ti, e ja mundsof sa ma shpesh na mundsojnë bramjet e tila se kërse është kja sonte, që të përfitojmë për njëri tjetëri, të vizitojmë njëri tjetëri, të dëgjojmë për njëri tjetëri, e të bashkohëm në që Allahu Teala gjithë një për të mirë, pa hum burko, e thras hafizin tonë të ndëruar dhe të dashur, Gjemail Nuhiu që të analizan diçka nga libri Allahut, nga se çdo punë e mirë, fillon me fjalët e Allahut fuqiplot. Allah i shpërblet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Allahu shpërbleft hafizin tonë të dashur, të nderuar. Dhe lutim Allahun fuqiplot që të na bëjë gjithë neve prej atyre të cilët e lexojnë, e mësojnë dhe praktikojnë librin e Tij. Na ka treguar i dashuri jon sallallahu alaihi wasallam se yuqalu li sahibil Quran, do t'i thuhet nesër në ditën e Kiametit shoqëruesit Kur'anit. Iqra wartaqi warattil kama kunta turaddilu fi dunya. Lexo dhe recito dhe përsëritë Kur'anin ashtu sikur se ke lexuar dhe përsërit gjatë jetës tënde në dunja, fa inna manzilak inda akhiri ayatin taqra'uha, sepse vendi yt në xhenet, në shkallën e xhenetit do të jetë vendi yt aty ku përfundon ajeti i fundit. Pra nëse je prej atyre të prej atyre që e ke mësuar librin e Allahut komplet, inshallahu taala do ta kesh gradën më të lartë në xhenetin, në xhenetet e larta të Zotit ton te bareke ve taala. Pa humbur kohë, e ftoj një hoqë të nderuar i cili na ka ndërru me ardhjen e ti, i cili është përbërësis islamet Kosovës, hoxhën e dashur dhe magjistrin Idris Gjikolli, eftojmë që të nëmban një fjalim shkurt dhe djepim fjalin ati, Allah është për lift. Nësërët? Përë hoxhë. Elhamdullahi Rabbil Alemin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nëbina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin. Elhamdullahi wahda, wa salatu wa salamu ala men la nëbija ba'na. Falenderimi dhe lavdërimi të konë vetëm Allahu Gjeleshanu, i cili në ka drejtuar dhe në ka uzuar në rrugën e drejt, në rrugën e islamit, në rrugën e paqes, në rrugën e cilën është shpirt për në xhenet. Paqja dhe shpëtimi Allahu xhaleshanu që mbi pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam, i cili na ka sqaruar dhe na ka qartësuar këtë fetë e pastër, fe më pranueshme edhe më lavdërueshme tek Allahu xhaleshanu. Knasia dhe razia Allahu xhaleshanu qoftë edhe mbi sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe mbi të gjithë ata të cilët e përqafojnë dhe e nderojnë fenë tonë, fenë islamë.
Të ndëruar vëllezër dhe motra, unë e pendi vetën i privilegjum këtu, mase mora fjallën e pare para këtyre vëllezërve e para juve, deshta t'ju përshëndes në emër të Bashkisë Islame Prishtinës, në emër të Miftijës Republikës të Kosovës, zotri Naime Efendi Tërnava, në emër në timin personal, ishala gjithmonë kemi kësi mezlise, kemi këso vende të cilët përkujtohet Zotë Gjeleshanu, bomi zbashku për të mira edhe për gjërat të cilat na qojnë në dobi këtë poplin edhe imetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Unë vëllazër nuk du me zatë shumë nga se kemi doktorin edhe hoxhëllar tjerë, por Allah i Gjeleshanu u së të edhe biljatët në Kur'an, bidhikri lajatët me inën kulub, me përkujtimin e Zotit Gjeleshanu, i rahatojmë, i qetësojmë zemrat. Djetarët, një pyty në Imam Gazali, rahimullah, thët, zemra ndohet në dy pjesë, zemra biologjike edhe zemra shpirtërore. Pra të biologjike e dim gjithë, gjithë gjallese e ka zemrë. Oshtë muskull furnizohet me gjakë. Kurse zemrën shpirtërore, ushqehet me gjonat mira, ushqehet me iman, ushqehet me namaz, ushqehet me përkujtim të Zotit Gjeleshanu, ushqehet me humanitet, ushqehet me zeqat, e gjërat të cilat janë të dëbëshëm për njeriu. Zemra shpirtërore. E shohëm njerin, për shembull, bën mirë, është i qetë në zemër. Por nuk mujna me kuptu kur njeriu kryen një vepër, fal namazin edhe bën keq. Shumë njerëz thonë qysh. Edhe po falet, edhe po bën keq, për reflektim punën e keqe. Aty diçka nuk është mirë me namazën e ti, nuk është me imanën e ti, nuk është mirë diçka. Se edhe namaz, edhe më bu keq, edhe zeqat, edhe më vepru keq, këtu nuk shkojnë bashkë. Dy gjonat kundër ta nuk qëndrojnë në një vend, në një anë. Unë për mos me zotë për marrë në shambull Hazreti Omerit radiallahu ta'ala anhu. Para se me pranu islamin, ka qenë zemrë ati shkretin, shkëmb, kërsh. Sa që e vladin e vetë, femen, edhe murë dhe me varros. Në momentin që e ka marë islamin, që është fut imani ti në zemrën e ti, kur njët nuk ndalë loti në facet e ti. Nga se prej një veni, që s'kisht iman, një zemër, e shëndrej në një ven, një zemër e cila është të mënë me iman edhe është të mënë me frikën Allah i Gjeleshanu. Prandaj vëllazën unë një dëshirej, në dëgjim të mirë, para këtyne ulemave, para këtyne lezuzet Kuranit, para këtyne njerëzve, jam shumë i privilegjuar, jam shumë i kënaqur që jam mesin e ju, inshallah Zotë i Gjeleshanu unë apranën do atona, punë të mira edhe gjithçka që ka bujmë për Zotin Gjeleshanu, inshallah Allah i në bënë kabullë dhe makbullë. E lusëm Allah i në Gjeleshanu të gjithmonë për gjërat mira, për gjërat të veshme mbledhme kështu, edhe ndihmojmë njerëz të cilët me të vërtet ka nevoj. Vë kulli kolla hasta kolla. Lusim Allahun fuqiplot që ta shpërblejë për këto fjalë të bukura dhe të këndshme
fjalë që të gjithë ne kemi nevojë për to, sa ma shpesht t'i përkujtojmë dhe t'i vujmë në praktikë. Pa unë përkua o thirim hafizin ton, ilahistin ton, Adem Ramadanin të në këndoni ilahi. Po ashtu se bashku me hafizin Gjemail Nuhio. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Vëllezër dhe motra të nderuara, Allahu ju shpërbleft për kohën që keni ndarë me ardhmë. Na keni nderuar, na keni dashur, na keni respektuar, Allahu ju nderoft, ju shpërbleft. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kamal në zemër që ma dhe lotin, kamal në zemër që ma dhe lotin, shoftirën të ndë nuk pata fatin, shoftirën të ndë nuk pata fatin, e të besoja kur të muhuan, të besoja kur të mohuar, disha në mbrojtje kur të sulmuan, disha në mbrojtje kur të sulmuan. Allahumma salli ala nabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Saher që emrinum ta dëgjoj, saher që emrinum ta dëgjoj, shumë për shëndetje për ty dërgoj, shumë për shëndetje për ty dërgoj, pas rrugës të ndë gjithë një do të shkoj, pas rrugën së ndë gjithë një do shkoj, deri sa Zotin e t'na bashkoj, deri sa Zotin e t'na bashkoj. Allahumma salli ala nabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Çdo krijesë që në botë frymon, çdo gjallesë që ekziston, çdo gjë që jetën shijon, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriçon, ja Allah të madhëron. Allahu Akbar kebira, والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا Edhe lulja kur lunzon, edhe mali kur gjelbron, dhe bilbili kur këndon, ja Allah të madhëron. Edhe qeli kur gjëmon, dhe rufeja kur veton, edhe shiu kur pikon, ja Allah të madhëron. Allahu Akbar kebira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kebira, والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا إذا بشت صلايان سقدت عجيان ذا إنسكت مليون يا الله تماذرا Ty çdo gjë që shpre madhërim, përveç sa njerëzit sa gjin, shumë prej tyre jo nuk din, u dhëzoj ti ja rahim. Allahu Akbar kebira, walhamdu lillahi kathira, وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا Shpresoj se jeni dukur këtu, tani pa humbur kohë, vazhdojmë me një elahi nga vëlla jonë i nderuar në Sot Kurtishi. Ello. Selamu alaikum. Para se të këndoj desha t'ju pysh diçka, nëse jeni edhe ju për me këndu bashkë me mu. Po? Për prof, më përcil një mund. Allahumma salli ala Edhe njëherë, ama krejt bashkë. Allah salli
Me qenë se keni prit se është vënu programi, do të kërkojnë nga ju sa paraqitje ka mund të këndoni bashkë me mu, sepse është monotoni treni kaqor duke ndëgju. Jam shqiptar me plis, zemrën plotimon, jam feja islame, sunet e Kur'an. Kemi shumë marmiq, si sot e si dje, gjithmon ju pengoj, kombi me gjithfe. Jam Kosova me Shqipni, jam besnik e burzotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thon shkupe kumanov, më thon lugina me tetov, jam me vite gurbet qar, musliman e shqipëtar. Jam Kosova, jam Kosova. Se mbaj ki me në mirë tekstin. A e provojmë edhe njerë bashk. Jam Kosova me Shqipni, jam besnik e burzotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thon shkupe kumanov, gostivari me tetov, jam me vite gurbet qar, musliman e shqipëtar. Jam Kosova me Shqipni, jam besnik e burzotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thon shkupe kumanov, gostivari me tetov, jam me vite gurbet qar, musliman e shqipëtar. Të lutem o Zot, mbramje agim, dërgo shumë më shirë, mbi popullin tim. Ne jemi një trup, jemi një litar, në dërgo fitore, o Zot sa më pa. Jam Kosova me Shqipni, jam besnik e burzotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thon shkupe kumanov, gostivari me tetov, jam me vite gurbet qar, musliman e shqipëtar. Do të përsëris edhe një refrenin, vetëm ju lutem, pasi unë të mbaroj, të këndojmë gjithë bashkë. A jemi dakord? Sjam të ni. Jam Kosova me Shqipni, jam besnik e burzotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thon shkupe kumanov, gostivari me tetov, jam me vite gurbet qar, musliman e shqipëtar. Jam Kosova me Shqipni. Po, si e mastina? Unë nuk thash mas me knu as një, thash me knu bashk me mu. Si do qovë, herën e ditë do t'ju gjej diçka që të këndoni bashk me mu. Faleminderit, Allah ju rujt. Shumë faleminderit Allah në sretë për këtë ilahi të këndshme, Allah është për lift. Ashtë më rëndësi që njëriju, ku do që jetë, të mbaj ato që e mbaj njëriju, në që është feja, kombi, po dhe gjera tjera të mirat, të cilat i kem të rashikun nga të parë tonë. Së do që po humbur ku iftojmë ilahiste tonë, dy vlazdet nga Belgjika, Imran dhe Ramadan Belani, që edhe ata të në argëtojnë
me kongë dhe zërën e tyre të bukur. Tekbiri yehon Allahu Akbar Trashtuar në saf të gjithë për njëher Gjeshur krah për krah sa shumë ka shyre Bukur si namazi nuk ka ibadet I bukur qytetim me tradit fetare Shë gjamia në shdo s'ka e ngritur si sën ka dhe T'kna qëtë zemëra kur dë gjone zanin minare Mu e zinat kur këndoj në qanshin në madhe Tekbiri e hon, Allahu Akbar Treshtuar në sam të gjithë për njëher Gjeshur krah për krah sa shumë ka shyre Dbukur si namazi nuk ka ibadet Tekbiri e gon, Allahu Akbar Treshtuar në sam të gjithë për njëher Shun kra për kra, sa shun ka shyret Bukur si namazi nuk ka ibadet I madhjeti zotin, veçtit vaj madhrim Veç për ty qëndrajm kiam, rahmanur rahim Për ty ruku sejde vaj ma aliul azim Të këti shpresën gjithë mbajmë khajrun gafirin Të këbiri e hon, Allahu Akbar Të reshtuar në saf të gjithë për njëgër Gjeshur krah për krah sa shumë ka shyret Bukur si namazi nuk ka ibadet Tekbiri e hon, Allahu Akbar Treshtuar në saf të gjithë për njëger Gjeshur krah për krah sa shumë ka shyret Bukur si namazi nuk ka ibadet Preja di që më keni ndam Me dur t'juve më keni vram Një dëshirë baba e kam Po ndan shpirti me ju pa Preja di që më keni ndam Me dur t'juve më keni vram Një dëshirë baba e ka Po më dam shpiriti me ju pa Si ti them syrit mos qaj Baba lotin s'mun të mbaj Ju kam rrit me shumë gazep E qish babën e ladve Ju martova me varë fri U drita e syve të mi Ahmedit sa jam rëzit
si po shni paturi. Freja di që m'keni nda, me durt juve m'keni vra, një dëshirë vaba e ka, po ndan shmirti me ju pa. Freja di që m'keni nda, me durt juve m'keni vra, një dëshirë baba e ka, po ndan shpirti me ju pa. Kam një lutje zotim, ma jep shpesh me jep durim, ja Allah dërgo rahmet, mos ma mërzo shpirtin vet. I vetmuar katër an, i sprovuar jam shmëran, jam vërbu e nuk po shon, me u taku e nuk i union. Preja di që m'keni nda, me durt juve m'keni vra, një dëshirë baba e ka, po m'dan shmirti me ju pa. Preja di që m'keni nda, me durt juve m'keni vra, një dëshirë baba e ka, po m'dan shpirti me ju pa. Bismillah. Koha po ec, por inshallah taala nuk do të shkon hoç. Kështu që do ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë kohë që na ka mbet, këtë mbrëmje që ta mos ta harrojmë inshallah taala. E padyshim se fjalët më të mira janë ato fjalët nga Kurani dhe Suneti famëlar, siç e dini të gjithë. Allahu fuqiplot në Kur'anin ka thonë: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah." Kush është në rrugë më të mirë se sa ai i cili thret për tek Allahu dhul Jalal. E sonte ne jemi ndëruar alhamdulillah me shumë hoxhallar nga Kosova dhe për rreth Kosovës, nga trojet tona shqiptare, që të jenë këtu sonte së bashku me ne, kanë ardhur vetëm dhe vetëm që atë detyri të cilën kanë marrë në tokat arabe ta bartin edhe tek ju, me shpresë që do të përfitoni nga ajo në këtë dunjë, e po ashtu nëse ku të dalni për Allahut azza wa jall. Andaj e kam dërën ta ftoj hoxhën Hysen Veçkullari që të iknoj zemrat tona me fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sheikh tafadhal. Imran. Daim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سجدوهر فلمدريمت ذلفدريمت إتاكين الله تكريوسيت جذسيس فتم الله نفلمدريم dhe vetëm për ti falje dhe ndim kërkojmë, salavatet për shëndetjet ja dërgojmë Muhammedit alaihi salatu wassalam, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti dhe mbi ata cilët e pasuan për e pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e Rasulullahu deri në ditën e kiametit. Të ndëruar vlezër dhe motra, më lejoni edhe mua
Fillimisht ju përshëndes me një përshëndetje islame, me një përshëndetje cila ka dalë për banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paqa, shpëtimi dhe rahmeti Allahut azza wa jall qoftë mbi ju dhe mbi familjet e juaja. Pejgamberi ynë Muhammedi alaihi salatu wa salam ka thënë: Men la yashkurin nas la yashkurillah. Kush nuk din men la yashkurin nas, kush nuk din me falendëru njerëzit, s'din me falendëru as Allahun subhanahu wa ta'ala. Atëher pas falëndërimit të Allahut dhe salavateve që ja dërgua Muhammedit alayhi salatu wassalam, u drejtohem organizatorëve, u drejtohem organizatorëve të cilët u bën shkak për këtë organizim madhështor. Ju e dini se organizatorët e këtij tubimit madhështor janë shoqata jetima e Ballkanit. E mkryer me ta është vllau Jon Nusreti, i cili u bën shkak bashk me grupin e ti, me antartë e kryesis, Zotë jesh përbleft për këtë punë të madhe që ka bo këtu në Bremen. Ju e dini, unë gati 8 vite jam në rrethin e krajcit Shtajfurtit, gati 8 vite që jam këtu në Gjermoni, afër e kemi Bremenin semi largë prej Münsterit. Unë jetimat e umetit, më falni, shoqata jetimat e umetit, po më duket se hera parë këtu në Bremen po mbahet kështu një tribunë fetare ku Islami na bashkon. Unë lutem Allahun subhanahu wa taala, ashtu sikur Allahu na ka tubun këtë vend, të na takojnë për xhenetin ya rabbel alamin. Gjithashtu i falenderoj hoxhallart që i kemi në mesin ton, Zoti shpërbleft për pjesëmarrjen e tyre, po mos ta harrojmë këtu në këtë vend, mesin e ju kemi edhe hoxhallar tjerë, mos ja përmendi emrat të cilët kanë ardhë me gjematet e tyre, i përshëndes, por sikur t'ju kish dhënë edhe aty në bile fjala, një fjalë përshëndes se kishte me qenë mirë në ndërko. Të ndëruar vlezër gjemat linjë, sincerisht e kom problem shumë, se ditë tjerë të hoxhallarta e kanë këtë problem, unë e kom problem shumë me folë para hoxhallarve. Nuk është letë, se kollaj është me dalin Facebook me majtë dërës. E sot jenë bo shumë hoxhallarë, dalin Facebook edhe majtë dërës e japin fetfalit, dalin qëtu, para hoxhallarëve edhe para opinionit, e letë ligjerojnë. Sinqerisht, është përgjërsi e madhe, ta kesh mikrofonin dorë, peshini që edhe s'po muj me folë. Së është letë me qenë përgjërsë, së është letë me marë mikrofonin edhe me folë, për vullën Allahut edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala, të ndëruar vlezër, apo para se me cek këtë ajet kuranor, ma lejoni për momentin më kujtu një hadith i pejgamberit alaihi salatu wasallam. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men radhiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula wajabat lahu al jannah. Kush është i kënaqur që Allahu është krijuesi i tij, dhe është i kënaqur dhe razi që pejgamberi është i dërguar i tij, dhe kush është i kënaqur që feja e tij është Islami, vetëm se i obligohet xheneti Allahu te bareke ve teala. Nusret, ilahiste, Nusret, më dëgjo veç pak, më dëgjo. A jeni razi që Allahu është krijuesi i juaj? A jeni razi që Allahu është krijuesi juaj? A pendëjan? A jeni razi që Muhamedi alayhi salatu wassalam është i dërguari juaj? A jeni razi që feja ju është Islami? A dini çka ka thënë pejgamberi selam? Qofse punoni me fe, punoni me mësimet e Allahut, punoni me mësimet e pejgamberit, vallahu do të obligohet xheniti i Allahut për ju. Allahumma amin. Inshallah Zoti na udhëzon. E me neve
ti udhëzoj dhe familjarët tonë. Allahumma amin. Duke mos ja marë kohën hoxhallarëve, sepse hoxhallarët që i kemi në mesin tonë këtu kanë shumë prevoj se sa na që jemi për hoxhallarëve të rinjë. Por do të mundon edhe une një 2-3 ajete, me 2-3 ajete do të përfundoj fjalimin tim. Inshallah ja qëlloj. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'anin famlart Muhammedur Rasulullah. Muhammedi është i dërguar i Allahut. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kurse ata të cilët kanë qenë me Muhammedin alayhis salam, sahabët, njerëz më të mirë në fytyrë tokës mas pejgamberëve, shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kanë qenë të ashë për ndaj qafirave, ndaj pabesimtarve, në atë kohë, kur ka qenë ato luftat. Kurse ne këtu që jetojmë në Gjermani, me zemër i urejmë pabesimtarë, po me zemër atë kufrin e tyne që e bëjnë e urejmë, por ne duhet silemi mirë me ta. Sepse Allahu subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, wa qulu lin-nasi husna, dhe thuani njerëzve fjalë të mira. Sahabët kanë qenë të ashë për ndaj qafirave, por kanë qenë të mshirëshëm dhe të dashëm dhe njëni tjetrit. E lusim Allahun Gjellë Gjellalu që Allahu të ashtoj dashurin mesin e muslimanve. O gjëmatin dërum, vlezër dhe motra, unë për një 8 vite këtu që jam imam në diaspor, në Gjermoni, në qytetin e mështetën, jo mundu me dhonat maksimumin tem si hoxhin i xhamisë. Dikun ja këmë qëllu, dikun s'ko mujtë mi a qëllu, por hoxhallarë tonë që i kemi këtu këta shumë mirë e din, me qenë hoxh në diaspor, me qenë aktiv edhe hoxh në diaspor, me bot davet si hoxh në diaspor, nuk është njërë si me bot davet në Kosovë, hoxh në Kosovë. Sepse hoxha në Kosovë është pak i distancuar për gjematit, nuk mundër shumë mi bot dy fjallë me hoxhën. E kurse hoxha vëllaj në këtu, në hoxhallar që kemi këtu në përgjamia diasporës jënë shumë afer me gjematin. A o qëtë ti Hanoverit? A jë shumë afer me gjematit? Fuadi, a Shekh Fuad, a jë shumë afer me gjematin? Vlau johën atja, na imi shumë afer me gjematin. Shtu që po du të me pas shumë kujdesu në shpesher për dhëmë gjematit, qëre gjemat. Kru po boni ju gabime, na po ju arsujetojmë. Po, kur ne, hoxhallarë, që imi këtu në diaspor, pak na i lëviz, ose mës me dal një konë gjami, a, bote e madhe. Na du të më bu urë për gjematin këtu. Na po ju arsujetojmë, ju mos në arsujetoni, së është problem. Shalla zëtë në dhëzën gjithve, ja Rabbel Alemin. Allah në ashtof dashurin, unë pëhetoj diçka që në kohën e fundit ka fillu mu prish safi muslimanve. Nuk ka dashurit sinqert. Vlau me vlaun në gjami, me një saf nuk folin. Shoku me shoku në gjami nuk folin. Gjematët të prishëm njëni me tjetrin. Zotin au dhëzoft, zotin a falt, ja Rabbel Alemin. Unë me këtë hadith për e përfundoj. Nuk do t'ja marri kohën hoxhallarëve tonë, sepse kemi hoxhallarë të ndërum edhe une, kom ardhë këtu me përfitu për tyne. Këtë hadith po thuj se gati 8 vite e përmendi. Këtë hadith edhe e kom su shumë mirë dhe pa gabim e kom e thonë. Veqo se ma gjojnë hoxhallarët në e gabim në hadith nuk e di. Sub kull lisan, do shta mundet me qenë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qoni salavat pejgamberit. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, sot ditë e gjumo. A shumë e preferu, ma shumë mirë me dërgu salavat bi Muhammedin aleyhi salatu wa selam. Ka thënë Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam, la të të khullu lë gjennet e hatta të uminu. Nuk keni me hynë gjennet, diri sa keni me besu. Wala të uminu hatta të habbu. Edhe nuk keni me pas besimin e plot, diri sa keni mu dash njoni me tjetërin. Ska besim, pa dashuri. Me dash njoni tjetërin, për hirtë Allahut subhanu wa ta'ala. Jo për interesat e kësaj dynjas. Wala tu'minu hatta tahabu.
nuk keni me pas besimin e plot derisa duni njëri me tjetrin. Pastaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Awala edullukum ala shay'in idha fa'altumu tahabbtum?" Apo doni diçka më ju tregu, ka thënë Rasulullahu që ju shpije, më dash njëri me tjetrin, efshu salamu bainakum, jepni selam njëri tjetrit. Shpërndani selamin në mesin e juaj. Jo selam vesh me gojë, më thon, jepëm selam me zemër, me zemër. Por diçka në këtë hadith që po duam shtu, jo me shtu një shpjegim të vogël. Elusim Allahun xhelleshanu ve xhelle xhelalu kret na çka jemi këtu, Allahu më na mundosu me kuptu islamin, fenë vërtet ashtu sikur që e kanë kuptuar të parët tan. Thuni amin. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, fe in amenu bimithli ma amentum fe kad ihtedau, që fëse ju besoni, ashtu sikur që kanë besuar të parët, keni mu dhzu. Allahu në dhzof neve e me nevi u dhzofte dhe familjar ton. Dije o vëlla i nderuar, dhe i motër i nderuar, nuk e ke besimin e plot, edhe nuk e ke u dhzimin ton në islam të plot, deri sa ti plotson disa kriteret. E për këtyne kriterëve, e para është plotësimi të uhidit, besimit pastër në Allahun subhanu wa ta'ala. O vëlla musliman, dhe i motër muslimane, nuk e ke udhëzimin e plot, edhe nuk e ke imanin e plot, nuk ke i futun komplet që shduhet, pa e plotësu edhe kriterin e dytë, ajo është plotësimi edukatës, moralit, sjellja. Sot po shojmë mesin e muslimanëve, nuk ka edukat që shduhet, sjellje, bo prind nuk respektohen. Vllau, vllau nuk e respekton, edhe kështu të merat. Pasaj tjetra është, o vëlla, dhe i motër e nderuar, nuk e ke udhëzimin e plot në islam, deri sa gjitha këto punët dhe veprat e tuja që i bon ibadetet në raport me Allahun, të jenë përputhshmëri me kitab Allahu sunne, me Kur'anin dhe me sunetin e pejgamberit alayhisatu wassalam. Ka thon Allahu xhelle xhelalu në Kur'an, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, o ju të cilët keni besuar, thot Allahu, hyni në din tërësisht, përshafoni fen Allahut xhelle shanu ve xhelle xhelalu, wala tattabi'u khutuwati shaytan, dhe mos i njekni hapat e shejtanit, sepse shejtani është harmiku juaj i hapat. A ka mundsi edhe një hadith për motrat, qofse ma lejon hoxhallart? Një hadith për motrat tona, një porosin nga i dërguri Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam. Motrat e mia të ndëruara, ndëgjoni mirë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha, qofse një grua, një femër i fal 5 kohët e namazit, wa ta'at zawjaha, pastaj e ngon burrin e vet, respekton burrin e vet, wa hafizat nafsaha, edhe e runë derin, karakterin, moralin, namuzin. Qa ka thonë pejgamberi selam? Hyni për cilës derë dëshironi në gjennet. Allahu i përmisoft raportet familjar, bashkëshortore dhe kështot me radhë. Hadithin e fundit të ndëruar vlezër që po du me thonë në mesin e juj, hadithi i fundit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë Resulullahu sallallahu alaihi wasallam, nadhara Allahu abdan, Allahu i ndriçoft robit fytyrën. Kjo është duaja pejgamberit, nadhara Allahu abdan, semi'a minni maqalati fawa'aha fabalagaha man lam yasma'aha ila akhir alhadith. Ka thonë pejgamberi, Allahu i ndriçoft robit fytyrën, e ndëgjon fjalën prej meje, po e ndëgjon ashtu sikur që është fjala pejgamberit alayhis salam. Pastaj thot e përcjell ta ata të tjerë që se kanë dëgju. Sepse ndoshta ai që sosh këtu i tregon se çfarë keni dëgju prej haditheve, ndoshta ai ka më përcjell edhe më mirë se sa ti. E këto hadithet, ajetet të cilat do të përmenden këtu dhe për hoxhallarëve ton, mundoni që ti qitni në vepër. E fjallën përfundimtare, një gojle për ju lotë të gjithve, ma i pari vetën edhe juve, gojle. A ti cila është ajo? Ku anfusekum wa ahlikum nara, shpëtoni vetën edhe familjarët e juj për zjarmit të gjehenemit.
punoni me fëmijët e juaj, punoni, thirrni ata në rrugën e Zotit, mësojnë aty në namazin, islamin, moralin edhe kështu të më radh. Zoti ju ndihmoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah është përleftë hoqën tonë për këtë fjallë dhe për këtë këshilla, ka është nevojshme për të mbarë ne, pa humë për kota një e fitojnë ilahistin tonë Kabil Keqa, që edhe ajtë në e kënaqë zemra tonë. Assalamu alaikum. Gallahu sot ka marr me mdhën i zëmët në gand, ndriteron sot basgaran, nga kjo boti me uda. Qa në meri e bu bekri, qa mbi janë fatimja e umeti, jetë kanë drumë Muhammedi. Me selam dhvi pejgamber, pa marizëm nuk të mpreg, askujtë si a kam bo këtë ndër, përveç të jeho Muhammed. Qa në meri e bu bekri, qa mbilali e aliu, qa në fatimja e umetim, jetë kanë dru Muhammedim. Thonë pra mërgaba, këtër më të bukur usë kam pan, gjithë kush prejte je frikë zohet, kur të shosa shumë gëmëzohet. Qa në omeri e bu bekri, qa mbi lali e aliu, qa në ja e umedin, jetë kanë dru Muhammedin. Ngriti duar të ullut, Allahut me lot në syn, jo për vete për umen, ta për qa në meri e bu bekri, qa mbilali e aliu, qa në fatimja e umedi, jetë kanë dru Muhammedi. Qa u të ka gjëmoj qe, rezetër të lëshoj djeli, dhe qdo anra një mërzin, s'kish për botan dit mazin. Qa në meri e bu bekri, qa mbilali e aliu, qa në fatimja e jetë kanë dru Muhammedin. O pelum shka në Medine, Muhammed duke thire, shumë selam qojnë nga unem, se për të jam përmanuem.
selam qojnë nga unëm, se për të jam përmanuëm, qana me ri e bu bekri, qam bilali e aliju, qan fatimja e umbetin, jetë kanë dru Muhammedin. Fëndërit, Allah shpërblet. Deri me tani dëgjum këshilla, si nga fjallët e hoxhallarëve, si nga fjallët e ilahistëve, të këngë të tyre, të cilat janë me mesazhet bukura islame, të cilat në nxisin e dashurinë e Allahut dhe pejgamberit alayhi salatu wasalam, në nxisin e moral e kështu me radhë, po islami nuk është vetëm bardhëzik, kështu që elhamdulillah, ka edhe në mesin e islamit diçka që ka hapësirë, ajo hapësirë është shakaja e cila është e lejuar në islam, elhamdulillah këtu kemi humorista, besoj si ka edhe këtu në mesin e ju e shumë prej vlazëve, apo edhe prej motrave që ndoshta janë shumë njerës këndshëm, po sot e kemi një musafir të posaçëm, e ajo është Hasbithera të cilë neftojmë për në e gëzuar zemër tonë. Salamun aleikum. Apo njëtë mira, jo? Bravo, shumë fort kanë puna. Faleminderit shumë për respektin, për vlerësimet. Vesh desha me thonë që nuk ka kollaj me kon budall si unë, nuk ka çash kollaj. Po, sidoqoftë, përvoja e ban të vetën. Përshëndes gjithë pranishmit këtu, me kajdet e poetit, pranonin të falat e Hasbi Ahmetit, ju përshëndes gjithëve në tokën e gurbetit, e përshëndes shoqatën jetimat e ummetit. Faleminderit shumë. Përshëndes këtë shokë që e kam këtu, dashamir, miq, këtë njofshëm. I përshëndes edhe borxhlit, nëse kam ne borxhlit këtu, si vjet s'ka borxh, harrin, në mot inshallah. I përshëndes hoxhallarët që janë bukuria e këtij programi, hafizlerët dhe kënduesit e ilahive që janë ëmbëlsia e këtij programi. I përshëndes pleqët që janë ardhmëria jonë. Pa pleqë s'ka ardhmëri, mishë dashur, ta dinim. A thash mira, gabime kam, a? I përshëndes edhe fëmijët, pra, mishë dashur, që janë bukuria dhe zemra jonë, që i nëqizojnë zezë për të ditë për të mërësishë, përshëndes. E përshëndes edhe kamerën, se që ati ko kamerë, ati ko dhe atmosfera, kur s'kejnë del Hasbithera. Faleminderit shumë. I përshëndes Shkupin, Tetovën, Gostivarin, Kumanovën, Preshevën, Luginën, Kosovën, Shqiprinën, këtë pranishmit këtu që janë. Na shqiptarët jemi kamos. Kosovarët ma shumë janë në Dizburg, ka Shkupit Tetovës në Hamburg, ka do Zhalitën në Strasburg, ka këtë dojki në Friburg, ma la jemi janë Kërk në Burg, këtë, s'ka problem, kërësoria me Burg. Shqizë rastin, ma se jemi të fmit këtu, ju kurbeqarë kërë provinit e na, po përna bëni probleme se fmit juve përjetohen. Nga edukata, nga kultura, nga veshja, nga pamja, nga shneti. Bilenjoni më kritikoj mu, thash ka jep një fmive juve këtu. Thash ka lëto që ka jep një juvla, se ju i këni fmit të përparum. Tha na jop me qokolino, medolino, frutolino. Tha ju, thash na i mitu me speciolino, grosholino, gjizolino. E rif ju ka bo, no signal, kur zë hiq. Erë njoni i ditë të maleme, se të maleme jam non e vakijeva ati në shkup. Tha, asbi e kam një problem për mafë, tha, të farë problem i ki, tha, është djeli jam ka po pi benzin, qka me bon? Tha, është kolaj marburë, qka me bon? Pse? Tha, shtimin e të ganë në përmahal, hargjitja benzinin, mëse që e në doktor vla. Kur një dit një qeter, tha, asbi e kam një defekt edhe unet, ha? Tha, djeli më ka ngërë ciment, qka me bon? Ciment? O, tha, shka dush banë veç ujë, mu si jep, se si s'këndërbejo përmendorët banë, ta dish. Na, shqiptartë, i në mësu vesh Mohabet. Mune, bile kur bëj Mohabet, më ka hije se këm dalë për Mohabet. Ishë paskon një shef Gjermane dhe një shef shqiptarë në njësë Gjermanie. Edhe këshin bëhë këshin ka purtorët matë mirë. Se këtu ka plot shefa shqiptarë, do të Hamburgit i një plot, respekte, për dhe mërzisht.
Edhe ky shef i gjerman thot na jena ma cakt ma puntor, ky shqiptari thot jo na jena ma cakt ma puntor, apo i provojna puntor cili ka ma cakt, po i provojna. Edhe gjermani i thot këshirë ku ta thiri shashën e me sekunda ta teki historinë e punëtorit tem. E thirët punëtorin e vetë, komi, ja, jas, ja, një të sobë, zire ashtë rëkë nëmë, zire një që një shumë, zire një gjermani që në din, ja. Së në folëshëm pali. I thot, shko blema një gazetë, punëtorit gjermani, gjermani, shefi gjermani. Edhe ki gjermani thot, okej, okay, taki murë parët edhe shkemi avli gazetën, ki shefi gjerman, qashtë precis që janë gjerman, kjo e dini shumë mirë, thot, punëtor jem, kam rritë e semaforat e parë, janë kuq, o të prit më udhe semaforat, u dherëzën semaforat, e kaloj semaforat, semaforat e dytë, janë kuq, i pret më udhe semaforat, 10 vit e gjelë për të kaloj mërini të trafika të dugoja ati, janë të prit ditëra vetë renë, pret renë, ja e parët, e murë gazetën, e murë kusurin, vjen keton semafori parë, oshtë, jeshil, semafori dytë është kuq, pret më udhe semafori, udhe semafori, edhe mërini këtu, bërë ma gazetën e tap gazetën një dha. Tha kjo ma preciziteti unë. Ki shqiptari i tha dha, nabe ina që këshu precis, tha ajde bane që këtë punë që je bane unë, tha shumë kolaj e bërë. Gjezair, punëtorin e vetë. Ha, që ka punë, tha, jesë bëshpak. Shko blima një malborot kuqe. Ja dha parë Gjezairit, edhe shefi Gjerman janisi, ki shefi shqiptar, ja kalton këti ndashash. Gjezairi, kam rinë semaforin e parë kuqë. Në të kuqe. I dyti kuqë, nuk ka problem. Gjyra e që. Kam rinë të trafikat e të gojnë ati, të pritë renë, parën ati, pite ajnë e malborën të kuqe. E kam orë malborën, keton Gjezairi o të nga renë, ama semaforat nuk i shef hiq. Gjezairi mërini këtu, Gjezairi bërini malborët. Gjezairi i shkon hunsë të kadave, shefun Allah si këmë lidhë patika, si jam njështë që e të folë palidit. Na për fjallina ekstra. Ose, na shqiptartë i na kundër edhe zakonit. Ish paskon kryetari Shqipnis, kryetari i Amerikës edhe kryetari Rusis, kam bo ku qikohu shtartë matë fort. Jo na, jo ju, jo Rusia, jo Amerika, jo shqiptartë, jo na matë fort, jo ma gurëzim, shumë ma trima. Apo i provojmë, ka thonë, cili ushtarë po desë për vatanë. I shkon një ura t'i naltë, t'u poshtë një qimentë, kush këtem për naltë me vdekë, shemëll Rusi për nënë Rusi. Për i provojmë. Edhe Amerikonja banë, Michael, come on, yes sir, thot, go pite ura për në madër Amerika me krije, buf, me krije. Edhe ki Amerikoni, ushtari fort, no problem. Hi pite ura kur mërini në altë, shpirti i dhimë, shumë që shmekësi me dekë për nënë në Amerikë. No, madër, fader, kinder, haska, o gjopit i zri pashtu. Kur Rusia boni, këshirë u shtar jemë, qatë që i desë për Rusi. Që a boni, George, da, do gjivamo, tak, odi kaj mosto zë glavički za majku Rusiju. Nema problema. Tak, shkoj, George i kuripi në altë, shpirti i dhimshëm. Ne mogu, majku, tatku, deco, kinder, jaja, socialno, s'ka gjopit i. Zri poshtu. Kur jërë rrodha shqiptarit, krytari Shqipnis, vështë që a bo u shtarit vetë. Abdullah! A, qka pa puna, tha, edhe qka të kallojnë veshtë edhe në veshtë, qka. A, të nubitin e i treqër, të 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 ura, gje. Në qiment me krije. Shkoj, Abdullaj, rameti pas shpirti. Tha, s'ka me shqiptarë, ju e një toqkë, që e dorën për japin këtë, bravo. A, banë me në kalduve, qka i tha të veshi. Tha, i thash të veshi, këshirë qaturën e tha mos gomo me këti sa e ndalume, tha ku shumë nalë mu me qka e do folve. Po zatëm veç këtë mire kina në këto. I përshëndes, Zemër Gjonë, së unë e këtu qka i njofë shok të mi, këtë janë Zemër Gjonë. Po edhe ato qka si njofë, shpesit që janë Zemër Gjonë, ma që i ka nërë me një shoqatë, ku organizohet për jetimet e Balkanit, atë janë Zemër Gjonë. Se koprasat nuk i du hiqë, po për koprasat kam i kaldu do Barcoleta, shkurta. Kam bo dy veta, tu di koprasa. Ta ma qarë, kushri në rujë ka 50 euro. Edhe kanë hi në rujë, halos kanë dalë që diavjën të i lipën. Për 50 euro. Një rast tjetër ka me të regu interesant, ish paskon njoni, ta ma qarë i madhë shumë. Edhe kish pas iPhone-in të gjepi masë, se qashtu po amoda tash. Edhe kur hunxët ka rige, gjomi iPhone-in t'ja van krau. Ki thot, oj, shalla mi disive nuk ka iPhone-in. Ma mirë mi disi të iPhone-in. Na e këna posta dhe një shok, kërëm nesë mi shëshnija atir këtë me nejtë, këtë thëshin, unë i marë ujtë i dhe thartë,
ai qëtë zekë unë i marë sokat, ai qëtë zekë unë i marë kikrikat, ai qëtë zekë unë i marë smukat, kiko prosja beke, unë e marë vlajnë tem. Ha, dhe vlajnë, vlajnë tem. Ose e kësha e kam një këshi mërë burë. Djoli vetja li 5 euro, thot, o baba, e ki 5 euro, thot, qka thot e 4 euro, tja i smundjen disot e të mi lip 3 euro, nga s'kina 2 euro, me të dhoti 1 euro për lip, që e 50 cent moj, ha, dhe boj, për këtujt. Këtu në Gjermanisë, ma mremja që për i kësi fora. Vjen njoni për Gjermanijin, vitin 1943, kur s'ka pos telefon, s'ka pos Facebook, s'ka pos kur zhon, për para, e dinit që kon kur beti. E kena njëse, se din anë atrit, këta plesht e din. As Facebook, as kur zhon, mirë po njeri vjen mas 3 vjetve. Kur vjen mas 3 vjetve të shpia, samrin të shpia, i thot, o vla vjen, qka ka trejnë këtë pusto vendlindje? Ki thot, o vlon, vjen keq me të kalzu, veç një papagall qka ne kilon me rujt kaco. Thot, qysh me kaco papagalli? Thot, një papagall dhe ku mlon me rujt edhe se keni rujt. A i dhe me veti, unë një ku mbo dosmat, unë një ku mbo keret, unë një ku mbo shpijat. Thot, një papagall s'ma keni rujt. Thot, kaco, ve vlo, qka me bo, kaco. Qysh kaco papagalli? Thot, ka hongër mishë coft, kaco. Thot, ku e gjetat mishë coft? Thot, ku kaco, kali, ka hongër mishë kali. Thot, edhe kali kaco, fa po, me partë e bia që kom dhe po. Thot, qysh kaco, kali? Thot, kaco, ve burë, ka thot, kaco, kali, magari, lopt, këtë kanco. Thot, qka ka po vaki? Ohri, o vla, ohri, u ka kohë komplet, ohri. Thot, qka? Ohri, 80.000 mark në atë vakt, ohri, që me tjërë së në temi e këmë drejsh u ka kohë. Qysh u ka kohë, ohri? Thot, kur u kalë, shpija roke edhe ohri. Qka e të folbe? Edhe shpija re u ka kohë, po. Qysh u kalë, thot, fëmija të rritë me shkrepë, se kalën. Thot, pse se keni shkim, bre? Vë këmë bo shpijin me bazen, bazenin, që atje keni posë? Thot, bazenin e këne ek që ty vjetë, pse? Thot, pisu omit nona në bazen, e këne ek bazenin këtë. Thot, qka? Nona në bazenin ka mit, po. Pse? Thot, kure shkeli babën keri, këtej nuj. Qka e të folbe, burë? Babën keri ka shkela, po. Po, pse bre shkeli babën keri? Thot, një dit që i papagalliot dull, pika fazi, tu ngoj gjunoj ma papagallit, vja futi keri, shkej, puf. Kjo kur gjonzo të malajeme ka dek njoni për gzimit. E ka shkel gzimi me traktor një kushi që kina atje. Shkoj njeri. Nërsa, për kur vetër të atëgoj edhe mi shtos interesant, edhe kjo ka ndodhë kur s'ka pos telefon. Njoni e kish pos një matë e kish dosh shumë. Edhe kur vjen një dit për ditve për kur beti në shpi, ajni mirë, kitë mirë, rahat mirë, thët moca, ku a moca? Vlajve thët moca e kacof. Ki tak e kop zemrë, në qka e të folbe? Moca ka qofë, po dhe tja i smun tja, po a kaldohet me kilaj mizi me njerë që shtu be, po ti s'ko kështë e kon njereve, glup njereve, po a di se e këm dosh mocën, që ma shumë se ti e këm dosh mocën be, o shtrit për toke i apin do hapa, do shërbet, po që ishme t'kaldu be vlo, po dhe shkë ishme pa kokolla, thot që ishme shku, pa kokolla ka qofë, moca ka qofë, le, thot, paske fiket, thot n'kaldeshe o kolla, pak mytë edhe mu, po që ishme t'kaldu o kolla, thot po thoshe be vlo moca, hipi në luk. Tu ngoj të zonë, luk, përmi qeremidi, qeremidit e lakte se pa tropa këshi, e rëshiti qeremidi aron tokë, e kapëm mocën, e shtinëm dimën e shpetë, tu e qumë shpital, cofi, edhe u tranu, okej, shumë në rëvëzua, shkojnë gurbet, kur erë mas disa vjetëve prapë të shpia, keti shef e presin, baba sati, thot, ku a baba? Keti shka heki me mocën, dhe të vlo vjem, baba ka hip në luk një dit. Edhe pedim, thot, përmi qeremiti. Shkoj baba. Tash do të tregoj një shtosh interesant. Një grua e miqë të dashur, si kur çdo grua në dunja, kish gjelozu edhe kish mendu që buri vetë e ka gruën e dytë. Thot, buri jam e ka 100% gruën e dytë. Edhe i thot vjerës, kish ka për thamoj ti vjerë. Djali jot e ka gruën e ditë se jam të ediktune. Thot nuk ka shansë djali me pas gruën e ditë. Thot a banë tja kontrolonja telefonin, ta shofë mi e ka në emën të femnave. Nëse ka në emën të femnave, qa jo ka me ka? Nanave thot merja se ato fletë, ja morin telefonin, ta peqelin telefonin, kur i gjojnë tre emrat femnave. Një emën është zoja e lotit të butë. Një emën është zoja ma e mirë, edhe një emën është, numër telefoni, zoja e ëndrave të mija. Thot, që tre zoja e pas ka këtë gjëllijat? Thot, mere telefonin e shpjis, tak, thot, thirë të zoja e lotit të butë. Kur cingron kjo gruja të zoja e lotit të butë, i cingron ku natës, motrës vetë, motrës burit. Cingrrrr, motrë e burit, këzohet shumë, thot, vlav jem, më kanë deru me këtë emën të madhë, më ka shkujt zoja të...
Thotë, a shetë që gjithëzove pa lidhje. Kur e thirë ditë numër, zoja ma e mirë, cingërë, cingërën të vjera. Thotë, pa e shetë që mund ka shlisi zoja ma e mirë, se non ka, thotë të gjithëzove. Thotë, cingërën të numëri tretë, kur cingërën të numëri tretë, zoja andrëve të mija, cingërë, cingërën numëri të telefonit kësojna, numëri grujës. Thotë, une pas na paragjiku burin tem, ki tre groj ka të shpia, edhe tu tria zoja e pas ka pas, edhe asë një numër të femnës, po thotë unë kam i adhoni dhurat ma dhe e thirin burin pijumi që, thotë t'i kohë shekon altan, thotë qka do me dhonë, o kur gjonë, thotë qëto 200 euro që kam punu, do sene, do pundore, moj, i adha kruja 200 euro, mo tra vetë thotë paja këtu vlavjem, ma si tim kire gjithru zoj, moj që këtu nozën e altonit, ban qka dush, nana vetë thotë paja dhe njem, ma si tim kire gjithru zoj, moj që ke zinjirin e altonit, ble qka dush, kja di shka boni, i mur 200 euro, unë nozën edhe zinjirin, shkoj i shkrinin zlatarnit, nartari, i bo një pare ketë, e bleti një dhurat të madhe, edhe ja qaj krujës ditë. Ama, në telefon e kish pas të regjistrum Hasan Qeshmagjia. Ka përparu teknologjia, vlazën dhe dashëm. E tash, do të dregoj një rast interesant, se na shqiptari në morvesh që kur mus më morvesh. Me një restoran në Amerikë, në kotë Jugoslavijës, tu folën, me një masë anglisht, what's up, man, dy veta, all right, se zdi anglishtit, kur ja ban, where are you from, my friend, tu folë anglisht, where are you from, ki dhot, I am from in Jugoslavia, dhot, qëta pritësh me zemë lasi, i asë vëtë Jugoslavia, pinë anglisht, të njëzin sërbisht me folë, tu folë sërbisht, dhot, o dakle si vëtë Jugoslavia, dhot, o të Makedonia, qëto së bëruash me drugar, jasë vëtë Makedonia, të njëzin Makedonisht, Pesërbisht maqedonisht të folë maqedonisht prej kajt e i maqedonisht Otë Skopje, pishkupi Otë kade vë otë Skopje Otë Luboten Për një flati Otë ja shqiptar dhe dhja Po, po folë me la shqip të janizim pja Amerikanë që Sërbisht, maqedonisht shqip Kurime dhe të Luboten të të gjamia I kujna i ebe, i me vajipit O Ramadanov la, ga për qafe vlejnë vet Tash ka me cekën Një forme me shkollë, pasi që kena shumë gjansa këtu. Ishtë paskon një profesore dhe kishtë dosht me më vetë një pyqje pali dhe në gjansave. Thotë dëzënës e dashur, nëse dikush e gjenë pyqjen 5 përfundimisht. Okej, edhe profesori janë izi me folë pali dhe. E mund një shkumës edhe qka folë ke shkrujke. Në dëzënës pyqje është kjo, nëse treni jetë me shpesi me 42.4 km në orë, dërsa e rokon dërritë me shpesi me 52 km në orë, ku të bëhë ndeshe katastrofale, ku hidrokarburët e atërtaftër të kalciumin ndërlikon me zbërtimin e mëshmë dhe zbërtimin e jashtëm. Nëse këto dy zbërtimin e këndimojnë procesin verbal, atëre kemi pati të marrë dhe zbërtimin e mëshmë në klapa zbërtimin ndërmësh, rënje 4-3-4 në herë 5, herë x plus y plus 500, është e barabart me sa vjetë i kam une si pasë të detyre. Pyetje palidhje, sa vjetë i kam une si pasë të detyre palidhje, njoni për në funë e qënë dorë, dhëtë une profesor e di, dhëtë urna, dhëtë si pasë të detyre palidhje që ka e ki bon, ti asë ma shumë, asë ma pak dush mi posën 44 vjetë. Profesori i ka posë për një me 44 vjetë, që ditët, dhëtë që që gjetë për këtë detyre, asë une se di, dhëtë shumë kolaj, ti i ki 44 vjetë, se e kam një vlatë të shpia, i ka 22 vjetë, babam i thotë gjysë budale, ti 44 se total ko kështë vlatë. Dhe tash të regoj forën pak me kënue, se unë me kënu, së mëjnë me kënu para kënktarë dhe me kom gjithë një metode, kam një barcelet me të kënume edhe kënej. Kish pasim njoni në tren, vëzën, pampur. Edhe s'kish pas ven këm hunç, full treni ishkon, full. Vesh një ven ka nëkon i lirë. Në qatë ven ka nëkon tre kufera. Në gjatë kuferave ka nëkon një shqiptar të kënu. Coca-Cola, gasa, noga Këtë dhe ozot një A pe nëllë kongë dhe shpak Heki që të kufera të unsh dhe une Masa njëna knosa të dush Kë, kufera të heki Kongën se nëllë veç e ndroj kongën Të falla Parisit E të falla Berlinit Je mushtarte I sa boletinit Këtë dhe ozot një A bar me nëllë kongën Heki që të kufera të unsh dhe une Masa njëna knosa të dush Ki prap kufera të eki Kongën se noli Veq e ndroj kongën E se në Kosov Ishte jetë shtiro Sin Zagrebin O per ma mir Ki dhe ozot një Apo je kështu kufera të ushna une A ti moro kuferat një ka një Për dritore ka me të gjujt jasht
ki prap ku feratie ki, kongës e nali, e veç e ndroj kongën, po e pjëtë karabi sharin, o kush me ngut jo te to varin, kjo nërvëzu shumë, jam urë ku ferën e parë, ku ferën e dytë, ku ferën e tretë, për dritarja gjyti jashtë, dhe knotë që ta shti dushë, ki prap e ndroj kongën mi që dashur, edhe pësia gjyti ku ferat, për kësoj radhe e këmë e kongën, e ho, mëre nuk janë kona ku ferat e mija. Faleminderit shumë, ju dua shumë, shifni, selam aleikum. Nuk është lehtë me vazhdu pas këtyre vicave, pas ti humori mirë, po besoj që dhe të dalim të qysh Hafiz Joni Dashur, Adem Ramadani, si dhe Emran Bellani, me disa ilahi. Zot të falem derit që me më shirën tënde, pa çdo divi që në beha. Baj të gjallë këtë fe, e në çdo erbes pas brezi, në dërgove djetar. Vjen një nga Shkodra, shëndritin gjithu me të nditurit të fel islami. Besnik derin dekje, apave të profetit mu hadithi Sheikh Albani. Vjen një nga Shkodra, shëndritin gjithu me të nditurit të fel islami. Besnik derim dekje, apave të profetit mu hadithi Sheikh Albani. Në ndërëj në bëkrenar, diturin në lanthesar, lumë përbit që pat islami, Abdul Kadri dhe Albani e Shuaibi një binar. Lumë përbit që pat islami, në gjithë botë një dulzani, dijetartën dhe shqiptar. Lumë përbit që pat islami, Abdul Kadri dhe Albani e Shuaibi një binar. Lumë përbit që pat islami, në gjithë botë një dulzani, dijetartën dhe shqiptar. Vrëllë e istë ogut, e lumja ti shkarit, e lumë të qari zemër buti. Dituria jote, nektar për shdo taleve, Abdul Kadir Arnauti. Dituria jote, nektar për shdo taleve, Abdul Kadir Arnauti. Në nderoj në bëkrenar, diturit në lanthesar, lumë përbit që pat islami, Abdul Kadri dhe Albani e Shuaibi një binar. Lumë përbit që pat islami, në gjithë botë një dulzani, dijetartën dhe shqiptar. Lumë përbit që pat islami, në gjithë botë një dulzani, dijetartën dhe shqiptar. Të rjetën hadithit, me zemtia kushtove të të djetë të të bote. Shuaj Barnauti, peshon qindra vëllime, fletë për tyve të puna jote. Shuaj Barnauti, peshon qindra vëllime, fletë për tyve të puna jote. Në nderoj në bëkrena, lumë të rinë në dhe arsesar,
përbit që pat islami, Abdul Kadri dhe Albani e shruaj bin jërbinan. Lumë përbit që pat islami në gjithë botë një dulzani dijetartë dhe shqiptar. Lumë përbit që pat islami, Abdul Kadri dhe Albani e shruaj bin jërbinan. Lumë përbit që pat islami në gjithë botë një dulzani dijetartëm dhe shqiptar. Pandet. Ej, goni vlazen musliman, nja di fjallë për du me thon, du me thon nja di fjalli, me kaj dert për këtrini, përinin e kohë sotit, që jarru në fjallë të zotit, fjallë të zotit i qitën nuj, e kanë marë model të uj. Kanë marë model dhe ropjan, kishe ma model me kron. O, s'poj dhe rojnë, iq pa bena. Qyre nanën sa të gjallë, me zdisi dhe puthën balë. Sa të mujë shakë e shati me dalë, me buci me dalësa të mujsh, nga se vape ti me umush, i babë nanë me këshirë panalë, është një sojë zinë gjatë me dalë, i nane babo ku shikëshirë. Lumë për veti s'ka ma mirë, s'ka ma mirë vëta të dish. I nanën s'qe firmas me japish, ka thënë zotin e kuran. O, nanën s'a zof, bos me i thënë. Saran si në në ka bajt, sa eri dhu gëdo ty t'ka dajt, sa erë në gjipë në t'ka majt, a erë me në gjada ke arun. Shumë ka jek në në ka durun, e me s'kom jet ka shkodun, krejt me arë në aty t'ka rrit, sa e rëndire nana ty t'ka prit, e sa e rëti kur e vanu, pa ty sofërën se ka shtru. E gjdo kanë shate kanë dame ty, o, që shprafja lërën me jakëthi. Allahu atë nuk e don, e rahmet për ta nuk shon, e dhe rëskun janë talon, kur djen kova pas nit me uta, mos të i nada që qërë sumera, si një dua da da beba, e dyrë të qjeli e qeli ka, kur hajrë veti të skebe pa, o, as këtë jetë, as në dunia. E, ja panë gani mojë dhalë, për ditë mirë atë mos me nëllë, pasojnë këtë me jafalë, e në nësa këshjo së mund me i dalë,
Pëndashti nanën për me gzu, ndash pleqinin me jadetu, ndashti e kat me jaru, me fjallë qia mos me ranu, as njerë mos me idhu, se gjithmon nuk ka me rënu. E njerë nana me turu, put mas miri kan me qku. E një doa nana me ba, as një të keqe s'ke me pa. E lën kushina nësi banizme. Kohë e thirrim edhe një herë vllahën tonë Nusretin, Nusret Kurtishin, që të ne këndon disa ilahi. Shqipërin e duan se jam, Kosovën e duan se jam, Kosovar. Shqipërin e duan, Hosbi, hajde, hajde. O, Nusret e vëllaki, se ti, kja lajri është. O, nuk nëjnë këto këtu, se edhe graqen këtu. Me bo me kënu son të këtu, ma se për natë të shpia të ishme kënu. Faleminderit, Azbi. Jetar, jetë kom, anashkele, malim djek për më më dhe. Gjithmon mali do gjindi për Kosove, për Shqipëri. Gjithmon mali do gjindi për Kosove, për Shqipëri. Shqipërin e duan se jam Shqipëtar, Kosovën e duan se jam Kosovar. Shqipërin e duan se jam Shqipëtar, Kosovën e duan se jam Kosovar. Gjithmon zemër do t'im baje, si disit nuk mund t'im daje, kush për qanit leta din. Pa Kosov nuk ka Shqipni, kush për qanit leta din. Pa Kosov nuk ka Shqipni, Shqipërin e duan se jam. Se berrejnë Azbi që s'knojnë Azbi. Edhe njerë shumë fuqishëm. Shqipër Kosovën e duan,
Shqipërin e duan se jam Shqipëtar, Kosovën e duan se jam Kosova. Ju faleminderit shumë. Vllazër dhe motra, shpresojmë se të gjithë ju jeni të bukur këtu. Inshallah taala është duke ju kalu ke kohë sa më mirë dhe jeni të kënaqshëm me plan programin deri më tani sikur sërish të kushku. Tani ka ardhur rradha ta thrasim doktorin hoxhën tonë të nderuar Zekeria Bajrami. Apo para tina ta thrasim hoxhën e nderuar Fadil Musliu. Hes për mëndi amrin, ata që njojnë, njojnë, ata që se njojnë, se njojnë. Audhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, bismillahi rahman ar-rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ma poshta ma nalt. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammedin Abdullahi al-mabuthi rahmata lil alamin. Të nderuar xhallar, hafizler, ilahist, e nderuara shoqata, jetimet e umetit, të nderuar gurbeçar, të nderuar musafir, të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. Paqja, mëshira, bekimet e Zotit qofshin me ju dhe ju shoqërofshin deri në frymën e fundit. Ky selam i Zotit qoftë me juve në natën e vorit, pasi që besojmë natën e vorit. Ky selam qoftë për neve shpëtim në ditë mahsherit, Allahumma amin. Shqyqyr që mërë dhe rendja, keve të më haru, moderator, Abdulalim. Me thonë të drejten, une, pasi që kisha para folës të mi, dhe tash pas meje është hoxha jem i nderuar Zoti i dhash shëndet dhe imër hoxh doktor Zekeria Bajrami, po ashtu është edhe hoxha i nderuar Fadil Musliu, Zoti i rujt dhe ju dhash shëndet dhe imër gjatë dhe i bëft shërbëtor në rrugën Allahut subhanahu wa taala. Unë e bona plan që vetëm me ju përshëndet. Asë gjo ma shumë se selami me ju thonë. Vesh me ju thonë selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. 2000 kilometra për afërsisht kemi arë nga Shkupi, deri në Bremen të Gjermanijës, edhe një 5 orë kemi pritë, edhe nuk ndina i lodhër, edhe nëse vetëm selam ju japë, sepse kjo për mu pikrisht është një knasi e madhe që jam në mesin e juaj. Dhe kjo neve në motivon dhe në ban që të ndihemi se na nuk jemi vetë. Edhe këtu paska njerës si unë, njerës që e besojnë Allahun dhe pejgamberin alayhis salam, njerës që ndajnë nga kohë e tyre për të ardhë këtu dhe të ndëgjojnë me orë të plota dhe mos të lodhen. Prandaj nuk është e rendit me thonë unë që unë ndi lodhje, ose organizimi s'ka qenë i mirë, ose dhe ose. Qëllimin për cilën na kemi ardhë këtu është shumë madhor. Prandaj çdo mangësi dhe çdo lëshim ja vlen me pagujt këtë kosta. Pse tham se ndihem krenar vetëm nëse jap selam? Sepse ja kemi dhënë emanetin Zotit se do të jemi në shërbimin e Islamit. Në shërbimin e këtij dini madhështor që e kemi marrë nga pejgamberi alayhis salam dhe nga sahabët, që kemi tregime dhe historitë shumëta
se si ata burra kanë investuar dhe kanë sakrifikuar për këtë fe të madhe. Prandaj un këtu nuk do të përmendit diçka nga jeta e pejgamberit ose nga jeta e sahabëve. Por do të përmendi një tregim që është i vërtet e që ka ndodhë në kohën ton nga një njëri që ka uthu nga Zelanda e Re deri në qytetin San Paul, jo të Hamburgut, po të Brazilit. Vetëm me fal namazin e sabahut, parafërsisht gjysmën e globit e ka uthu vetëm me falë namazin e sabahut. E ka kry detyrën dhe përsëria s'kthin vendin e vetë. E pse unë të ndihemi nënçmuar ose i lodhur dhe i raskapitur që kam ardhur 2000 kilometra dhe kam prit 5 orë këtu për me dhonë një selam. Edhe hiç mos me fol më shumë. Por na hoxhallarët e kemi një tmet se kur ta kapmi mikrofonin në dorë, dim me tepru, por unë jam musafir. Dini ju hadithin e pejgamberit alayhis salam, ka thonë Muhammed Mustafaja, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Ai që beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le ta nderon musafirin, prandaj unë mesin e juaj jam musafir. Edhe nëse gaboj, inshallah më falni. Po? Emrin. Qish po dok në kështu në fizionomi? Qish me po? Qish e kam emrin? Bedrilika. Do të tregoj një tregim të shkurt. Tregoj një biznismen. Thot, isha në Brazil për një punë teme. Edhe pata fatin që namazin e sabahut me fal në një xhami të Brazilit, dhe kur u futa në xhami, me të hyrit në xhami e pashë një grua e cila nuk ishte qenë e veshur me veshje islame, por vetëm e kishte pas një leckë mbi kokë, dhe kjo tha mbefasoj. Dhe hyna në xhami, tha nuk ishim më shumë se 7-8 veta. Ndëgjoni mirë. Edhe fillua me falë namazin e sabahut, tha e ndita një ngrohtësi shumë të madhe. Subhanallah. Në mes të Brazilit, në një xhami, një shtëpi e Zotit, ku thirret ezani Muhammedi dhe bëhet sejdë, por në të njëjtën kohë mdejte mendja te kjo gruaja e cila është mas. A thu vallë pse ka ardhur kjo? Dhe a thu vallë çka është duke bëu kjo kështu në këtë formë? Dhe pasi e përfundum namazin e sabahut, u ngrit njëri dhe filloi hyrjen ashtu sikur na e fillojmë, edhe filloi me fol një anglishtë të rrjedh shumë. Edhe tha kështu. Tha unë e tharjedhi për një familje islame, por islami nuk e kam trashigu. Kur kam arrit moshën e pjekuris, kam fillu me lexu islamin dhe ta kuptoj islamin se çka është islami. Dhe e pash se islami është një fe shumë e madhe. E pash se islami është një fe shumë me një emanet shumë të madh. Dhe fillova të bëj davet, edhe pse unë thot nuk isha hoxh. Ky ka qenë avokat. Derisa fillova me kontaktu me një grua nga Brazili, e thot ajo gruaja është kjo. Ajo që rrin në fund xhamisë. Dhe fillova me bë davet, me thirr në islam, me ja shpjegu islamin. Mirë po kjo grua është e vetmuar, është grua dhe natyra e gruas është asisoj, nuk mundet me marr guximin edhe me shpreh islamin e saj. Derisa u detyrova vazhdi na falni, më falë dhe hoxha që të prejva, po është rast urgent. Një vla, disa vazhdi në duke dash me lëtu, po nuk kanë mundësi për shkak të një makine e cila i ka tabelat H YX 2 1 1
tabelat e Naverit, Opel Astra. Ai që e ka, të lutem, le ta më njënon pak, katë kërë. Ju fajmë djetë. Ky personi cili ka fillu me fol në anglisht dhe me shpjegu rastin, thot, kam kontaktu me këtë grua dhe ja kam shpjegu islamin. Mirë po kjo grua nuk ka pas guximin me shprej islamin, me deklaru islamin, se ka qenë e vetmume, para me nëmë Brazil. E thot, e kam di obligim, dhe gjënë mirë, e kam di obligim nga Allahu subhanahu wa ta'ala, që më kanë dëru me islam, dhe dy gjana kryesori kam kuptu nga islami dhe me këto kam jetu dhe do tjetoj deri në fund. Kam marr rrugën nga Zelanda e re të vinë gjami këtu ku jam, ta fali namazin e sabahut dhe këtë gru që e ka pranu islamin dorën te me tu alo e manet juve. Dhe thot, po të kisha mundësi dhe ko dhe hapsirë, do të kisha ndet këtu në Brazil, deri sa kjo gru ti merë hapat e saja, njetën e vetë si muslimane, të ndijet e fuqishme, të mos ndijet sa është vetë, por të ndijen se e ka dikan në basë, është dikush me ta. Thot, unë e përfundova fjalimin, dhe do të ngutem dal nga xhamia se kam aeroplanin, por këtë grua alo e manet juve, e kryte e manetin temë. Thot këtash këtë rektari, ki nuk ka qenë sahabi, o vëzër, si nga të folë për kohën e sahabëve, jemi të folë për kohën tonë, se kemi kështu bura, që e kanë kuptu emanetin e Zotit, dhe janë gjendje me investu për islamin dhe me sakrifiku për islamin, jo vetëm me fjalë, por me vepër, me punë, se kështu neve Allahu na donë, dhe kështu neve Allahu na nderonë, dhe kështu Allahu na ngrit neve në dunja dhe në ahiret, me punë, jo me fjalë, jo me emër, jo me fasadë. Thot tregtari, arab ka qenë, thot filluam me çajt, dikush çante nga gëzimi, e dikush nga marja. Subhanallah, na këtu jetojnë edhe se kemi ditë se kjo gru është muslimane, kurse ki nga Zelanda e re, ka ardhë prej atje, pra fërsisht gjysmën e ruzullit toksor e ka hecë deri sa ka ardhë këtu. Vetëm për ta kryer këtë punë madhështore në emër të islamit. A dini pse? Thot se ky islam krahas kretë gjonave që mi kam su dy sende, shumë të mdoja. Ky islam në kam su dhe na ka tregu pse kemi ardhur në dunjë. Ky islam na ka mësuar dhe na ka tregu pse kemi ardhur në këtë dunjë. Ne jemi musliman. A e ndim këtë krenari? A e ndim këtë krenari që e dim pse kemi ardhur në dunjë? Asnjë fe nuk e mëson këtë. Asnjë fe nuk e mëson këtë. Sa njerëz janë në këtë dunja dhe në këtë tokë të Zotit dhe marrin frymë që shmarë mina dhe jetojnë në këtë nën qiell ashtu si kur jetojmë na dhe i gëzojnë të mirat e Zotit ashtu si kur i gëzojmë na, por nuk e dim pse kanë orë në dunja. Allahu në Kur'an thotë wal asr innal insana lafi khusr, pasha kohën që e kam kriju dhe u kam lanë në dispozicion që ju ta shfrytëzoni. Innal insana lafi khusr, kret njerëzit janë në humbje. Dhe thot ky musliman, thot unë gjithmonë kur e lexoj këtë ajet kuranor e ndi veten krenar se Allahu ma ka dhënë privilegjin, Allahu më ka nderu dhe më ka thonë dhe më ka futë në ajetin e tretë, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Allahu më ka dalu dhe më ka nxjerr nga kjo turm e madhe e njerëzve të devijuar. Ma ka dhon islamin për me marrë vesh dhe për me kuptu pse ku marrëm këtë dunja, për me ditë rolin tem, qëfar duhet bëjunen këtë dunja. Jam prej atyre që e besoj Allahun,
bëj vepra të mira, bëj nasihat. Dhe ka marrë nga Zelanda e re që të bëj nasihat dhe bëj sabër deri në frymën e fundit. Pasha Allahun e madh, nëse Islami vetëm këtë na kishte mësue. Kur gjon hiç? Kur gjon hiç? Na duhet ta ndim veten më krenar. Duhet ta ndim veten më të pasur. Duhet ta ndim veten më të privilegjuar. Dhe thot gjoja e dytë që më motivon që unë sakrifikoj për këtë fe dhe për këtë dindë madhështor, më kam su Islami jem se jeta jeme nuk përfundon me vdekje. A ka pasurimat madhe se kjo? A endim këtë një jetën tonë? A gëzohemi pse ne besojmë ditën e kiametit? A gëzohemi na se na do dalim para Allahut? A gëzohemi na se një ditë Allahu do të na gëzon me fjalën e tij, udkhulu al-jannata bi salam, hyni në xhennet me selam, se ju me selam keni jetuar në këtë dunjë. A dini sa njerëz jetojnë tokë Zotit edhe e dinë që me vdekjen e tyre përfundon çdo gjë? A ka humbje më të madhe se kjo? A ka shkatrim më të madh se kjo? Një rogë që e merë të 13-ën. A i mërë një rogat e 13-ën? A s'ka? Në Zvicër më do këta? Me kanë që del ligji me ma rogën e 13, ju men njëherë kini mi fillu me i ba planet e verës edhe dimrit. Ose kini mi ishti në cigla, ose kini me organizu në i darsëm, ose në i pushim, edhe ndiheni shumë të privilegjum. Por pse nuk e ndim këtë gëzim dhe këtë ndjenjë që Allahu neve na ka premtu dhe na ka thonë, me imanin që unë ta kam dhuru, me besimin që unë ta kam dhonë hedije, të kam ba me undin në tokë Zotit më i pasur, ti je khalifi Zotit. Wa idhkale rabbuke lil me laiketi inni gjailun, fil erdi khalife. Nga momenti që krijoj Ademin a.s., ju tha me laqeve, o me laqet e mija, juve ju kam kriju nga drita dhe ju jenit pagabushum, por dijeni se unë kam kriju një më këmbës timin që do të hecë në tokë teme. A je ti dhe unë, ti je ambasador, edhe unë jam ambasador. Por titullin më të larë që e kemi se jemi musliman, ti dhe unë, dhe e dim se kemi janë dunja, dhe e dim se me vdekjen tonë nuk përfundon, por me vdekjen tonë fillon jeta jonë, me vdekjen tonë fillon rahatia jonë, me vdekjen tonë fillon qetësia jonë, me vdekjen tonë fillon largimin nga mbrengat e dunjas, me vdekjen tonë fillon jeta reale dhe shpërblimi i pakufishëm i Zotit që na i ka premtu me fjalët e tij në Kur'an dhe me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lut Zotin e madh që Allahu të na udhëzon, Allahu neve të na drejton, imanin ton të na ruan, të na mundson që të frymojmë deri në frymën e fundit në emër të imanit dhe në emër të islamit. Dhe për fund, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ky pra është hoxha Bedrelika, e cili në fillim nuk deshe që të përmendim emrin e ti, por pas tyre fjallu mënoj se të gjithë ju keni me mbajtë mandë, insha Allah o ta'ala. Për të përmbledhë, Lazër dhe motra, ky kjerë nga Hanoveri, Miskabofsha, Opel Astra duhet largohet. Ai cili është nga Hanoveri me një Opel Astra duhet ta dinë. I ka shënime, dhe më thënë tabele, H, Y, X, 2, 1, 1. Shtu që ju lutem me largu sa ma pari, pa ndirit. Opel Astra, nga Hanoveri.
Për të rrëmbullëksuar krejt atë çka tha hoxha jonë nderuar Betrilika, më lejoni të përmendin një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse e di se shumica kur përmenden hadithet nuk dëgjojnë ashtu sikurse dëgjojnë kur përmenden sene të tjera, mirë po duhet edukohemi në këtë rrymë. Thotë i dashur jon, pasi që kjo ka të bëjë me gjithë ne, në momentin ne si e ngjehim veten si muslimanë, nëse jo atë diçka tjetër. Thotë i dashur jon sallallahu alaihi wasallam, inna allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allahu dunjan, pasurin, pushtet, të gjitha këto, ja i adhuron ati të cilën e do dhe ati të cilën nuk e do. Shohim zullumqarë gjitha ndaj botës, si tani, si në kaluar, për edhe në të ardhme do të ketë, për i matë mdhajve, dhe i matë vëgjre, të cilët kanë pushtet, kanë pasuri, po kjo asesi dhe kur sesi nuk është shenjë, se Allahu dhu gjelele dën një ropë për shkak të pasuri që e ka dhuru. Për kundra zi, aja pasuri do tjetë një este përgjësi për të e madhe për atë madhit Allah Azza wa Jall. Thot, inna Allahe ju ti dunja men ju hibbo vë men la ju hibbo. Allahu dunjan ja dhuran ati të cilën e do dhe ati të cilën nuk e do. Pra të mirë dhe të keqit. Wala ju ti dina illa li men ahabbe. Mirë po islamin, imanin, fejn, Kur'anin, dashurin për sunetin e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, nuk ja dhuran askujt pos ati që e do. Faman a'atahu Allahu dine, faqat e habbe. Kështu që le ta dije se cili për juve, se cili për neve, se nëse Allahu Azza wa Jalla ka begatu me këtë iman, me dashurinë e pejgamberit alayhi salatu wassalam, me dashurinë e Kur'anit, me dashurinë e njerëzve të cilët e bartin Kur'anin dhe fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, le ta dim se insha Allahu taala jemi në mesin e atyre të cilët e kanë arrit, e kanë arrit me fitu dashurinë e të madhit Allah te baraka ve taala. Andaj, sikur sa ka thon shefin Bazi dhe me këtë përfundoj, sepse nuk kam ardhur këtu me mot ligjërat, ka thon inal hayata fi sabilillah as'abu min al-maut fi sabilillah. Jeta në rrugën e Allahut është më e rëndë dhe më e vështirë se sa vdekja në rrugën e Tij. Na alhamdulillah jemi nis në këtë rrugë dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që të na mundson që të vdesim në këtë rrugë. E kjo është kerameti, kjo është mucizja, kjo është mrekullia më e madhe që mund t'ja dhurojë dikujt Allahu fuqiplot, sikurse ka thënë Ibnu Taymija rahimullah, a'zamul kirama luzumul istiqama. Kerameti më i madh që jep Allahu azza wa jall evlijave të dashurve të Tij është me qëndru të fort në këtë rrugë deri në momentin kur të ballafaqohen me lekun e vdekjes, dashur Allahu që jemi prej tyre. Andaj pa humbur kohë, e ftoj hoxhën tonë të nderuar, e ftoj hafizin tonë të nderuar Xhemal Nuhiun që na këndoi diçka nga Kurani famlart. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Beni Oh.
seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi dinim andan ayırmam. İlahi والحبيب رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والحبيب رسول Kogjën e ka zgot vesh të hoqëve jo në ndërruar Dr. Zekrije Bajrami, po ja ta një ka ardhë, një ka ardhë kuha dhe momenti që të nëmba një ligjerat, insha Allah, ta'ala. Hoqë të ftojmë, mirë se ka ardhë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ajma'in, wa man ittaba'a hudahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma inna nad'uka kama amartana, fastajib lahumma kama wa'adtana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal-tuqa wal-afafa wal-gina. Amma ba'd. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب صدق الله العظيم تداشر فلزر تندروار موترا Hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq. Pra Allahut subhanehu ve teala. Është Allahu ai i cili na krijoi kur deshti ai. Riskun dhe xhelin na caktoi. Me shumë të mira na begatoi, shumë të mira na dhuroi. Por më e mira të gjitha tyre të mirave ai ka kurora, kajmaku i të gjithat mirave të panumërta që në ka dhuru Allahu dhul Gjalal, ajo është që në islam në ka udhëzu.
Pastaj përshëndesim nga thellësia e shpirtit me plot sinqeritet dhe besnikëri edukatorin e mbar njerëzisë i cili më së shumti meriton të respektohet, ai pra është Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Përshëndesim familjen e tij të sinqert, shokët e tij besnik. Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Njështu ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islam, me përshëndetjen e banorve të xhenet, me përshëndetjen më të bukur që ka njoft njerëzia. Përshëndetja jonë është paq, selam, pra esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të gjithë juve. A e murët selamin nuk ju ndëgjova? Esselamu alaikum. Ju e dini se në islam punë të mira preferohet jenë tek. Sikur ta kishi marë herën e parë, e dyta nuk dhe ndodhte. Po masi u bon dy, tash duhet edhe një kjetër që të bojnë tri. Esselamu alaikum. Wa rahmetullahi ve barakatuh. Të ndërua, Omeri, radiallahu anhu, e kish pyet një njeri. Kishtë thonë, si e bre vla, tha mirë. Për sërit i Omeri, tha si e, tha mirë. Për sërit, tha si e, tha elhamdulillah mirë. Tha për që këtë elhamdulillah u desh të thush prej fillimit. Edhe ju qatë selamin e tret ta kesh i thonë fillim. Mba një mend për që tërherë, insha Allah u talë. Ne urojmë këtë të bim madhështor, bëjmë lutje që organizatorët e shoqatës, organizatës, jetimat e umetit, Allahu t'i shpërblen me xhennetul firdaus. Me gjithë juve që keni marë pjesë, bashkë, përshëndes e fendilerët, përshëndes të gjithë juve, se sikur të mos ishte ju, mos ishit juve, ne kur gjo nuk do bëshe. Vëzër të dashur, për me transportu diçka me tren, malbartës që janë, çka duhet, ose njerëzi që banë treni, duhen dy faktorë. Makina dhe kush? Vagonat. Sikur të jetë makina më e modernizuar, nëse nuk ka vagona, a banë malë me to? Nuk banë. Po sikur të radhitim 100 vagona, a krinë punë pa makinë? Atëherë çka duhet? Makina dhe vagoni. Ato që organizojnë dhe ata që prezantojnë këtë mexhlis e zbukurojnë dhe me këtë tubim Allahu qofti kënaqur, ja rabbel alamin. Kështu numër pak vende ndodhet, po kjo që është më madhështore se këtu në Bremen është hera e parë, po inshallah nuk është e fundit. Pra kjo është e thyerja e akullit në këtë qytet, që ju keni ardhur nga shumë vende, Allahu ju shpërbleft, se një herë kishim një tribun dikund, edhe kishim ilahista sikur sonte, që kemi mjaft, një dy vajza treje, i thot njona tjetërës, thot, hajde him brenda, se së në gjejmë vend, do mbesim në kam. Ajo ja këthene dhe thot, po, pse s'do ketë vend, tha, këtu ka hoxalar, nuk janë kongtar. Bot kuptimi që, kur ka kongtar, shkojnë më shumë njerëz, mbushet sala. Ndërsa kur ka hoxhallar, ma pak shkojnë njerëz. Por nuk dole ashtu. Ato vanohen dhe mbesin në kamp. Dhe ajo që i thonë të hetë se të të najzon vendin, tha a e more vesht, se sala u mbushka edhe me hoxhallar, jo vesht më kongtar. Elhamdulillah, për këtë mirësi që Allahun në këtë vend në ka të bu, pa ajo që më lem për shtypje mu, sonte është se unë shoh shumë fëmijë mesin e juaj, që rallë ndodhe. Shkojnë njerëzit në për tribuna, në për ligjerata, po nuk i marrin fëmijë. Unë shoh mjaft fëmijë sonte, po do të kishte më shumë, do të ishte më mirë,
por që të mos harroj prej tash e them, që në fund kur përfundon, të mi dërgoni të gjithë fëmijët këtu të bëjnë një foto, kjo është dëshira ime. Unë e du të bëj foto me fëmijët, se ato janë ardhmëria jonë, edhe kur të bëjnë Zekiria i para Ahmed, thonë qajat herë di kur dolëm fotografi, pra fëmijët mbajnë men. Një dietar ka thonë, nëse në xhami, në safët e mbrame, nuk qajnë fëmijë, ajo xhami nuk ka ardhmëri. Ai xhamat nuk ka ardhmëri, aty ku nuk ka fëmijë, nuk ka ardhmëri. Neve Allahu Dhulxhela na ka beku, na ka nderu me numrin e fëmijëve që ne kemi elhamdulillah, se ju e shihni se në shumë vende njerëzit jo sikur ne që bartin me fëmijë, që bartin me vetë fëmijët, ata bartin një fëmijë me zinxhir. Ne nuk i mbajmë me zinxhir, ata i mbajnë me zinxhir fëmijët e vet. Ose fëmijë i kanë në një banesë ishin anku ban ato banesat ishin anku atje dikundi se njoni na bën zhurm, ai kishte rujt me nderjush 700 banes. Edhe kur ankohen ai thot mirë, ju bën zhurm këto fëmijët e mi, pa dhe fëmijët atyre bën zhurm, i kish llogarit fëmijët barabart. Këtu met Allahu xhelale ka nderuar me shumë gjëra vëllezër të dashur. Ajo që i tha edhe fëndiu më parë e ka nderuar me këtë din, e ka dalluar nga tjerë. Por, që nuk duhet të harrojmë një porosi se ju që jeni këto troje që jetoni, duhet të jeni shumë të kujdesshëm dhe të jeni falëndërues ndaj këtyre vendeve dhe ndaj këtyre shteteve dhe ndaj këtyre sistemeve, nga se ju kanë afru kushte, mashallah, deri diku ma mirë se të ne. Te ne nuk vazhdon, nuk zhvillohet mësim i lëndës fetare. Nuk vazhdon dhe votojnë njerëzit në parlament që të mos mësojnë fëmijët feje në shkollë. Tash shumë shpejt i kemi zgjedhjet në Kosovë. A e keni pa anketën? I pyesën ata. A jeni për mbulesën e vajzave në përshkolla? Kundra. A qetërin e pyet, a je për mbulesën e vajzave në përshkolla? Kundra. Ne kundra ju thëjmë këpucëve atje. Ato jenë këpucë. Ato jenë kundra. Kundra që në fund kanëve. Nuk jenë kokë. Ato s'kanë, ato menë t'i kanë të kundra. Nuk është kjo kritike nga rëkuar, kjo është realitet. Andaj, në këto vende, në shumë vende, ka, elhamdulillah, tolerancë më te përse në vendet tonë. Prandaj, sinqerisht e them, nuk është kjo politik, sinqerisht e them që ju jeni delegat, edhe të fes, edhe të kombit. Duhet keni kujdes që ju të ndryqoni, si që ka thonë sallallahu alaihi wasallam, muslimani dhe muslimania, në shoqëri duhet jenë si kur drita natë, që duket prej së largu, ban dritë. Ne duhet të bëjmë dritë me dinin tonë. Duhet t'ju lëmë lakmi këtyre o vëllezër të dashur, se ne jemi nxënës të edukatorit suprem, pra të Muhammed Mustafas, sallallahu alaihi wasallam. Ky numër është mahnitës. Unë njëherë kam shku në Itali, edhe kam zhdrip në aeroportin e Ankonës. Aty kishin dalë tre gjelmosha të rritë, më presin nga qytetet të ndryshme, dhe ja fillun ato pak kështu të më pregaditin mu psikikisht, se këtu do kjese pak gjemat, tribunat do shte vogële, këtu ka pak njërës e kështu qashtu, a gjë ka shumë gjemat normal, vendet tona ka më shumë gjemat, gjami të plota, ku do në troje tona, unë e thash, mirë, s'ka problem, sa t'jen qaqë, mësu mërzitni. Kur shkum atje në qytet, ati kishin pritë edhe 4 gjelmosha tjere dhe ullëm të pim një kafe, të njojntit edhe ata po e qajnë dertin e numrit, se mos befasohem, unë mos dëshprohem se pak njërës. Ata nuk e din që ne nuk merimi me numër. Neve në knaqë kër i shofim juve shumë, pa jo është në favorin tonë, se ne jemi në gjendje të flasë, vallahi billa. Unë jam në gjendje një prej juve tjese që tu, unë e që këto fjallë kam me ja thonë, si kur ja u thonë juve 500 vetë, për shembull, një në tjese, se ne nuk merimi me numëra. Mirë pa ato e kishin atë problem, edhe unë ju thashë, ju të të shtatit, a dhe tjeni nesër në tribun, 7 vetë u bonë. Thash, a do jeni bashkë? Thanë, po, është, do jemi ne. Thash, o, bol jeni 7 vetë. Hazreti Nuhi, afer 1000 vjetë ka bo da vetë, menzisi ka bo 12, unë e 7 ju këmë gjithë hazë.
Pra ne ju kemi gjithë hazër juve këtu. Subhanallah. Inshallah nuk i kemi lodhë, nuk i kemi mërzit. Kur të lodhë dhe një thoni hoqë. A e bëjmë qështu? Allahu është problem. Vëllezër të dashur. Unë para juve prezentova një ajet madhështor. Si çdo ajet kurano. Allahu dhul gjelar thët, wa të avenu alel birri wa të takua. Ndihmohuni me zvete në mirësi dhe në devoqëmëri. Ndihmohuni në pun të mira, në pun të hajri. Ndihmohuni. Dikush organizon, ju prezentoni edhe kështu e ndihmohuni njëni qetrin dhe ndihmohuni dinin Allahu. Wa la të avenu alel ithmi wa ludvan. Mos u ndihmohuni me zvete në pun të liga, në armiqësi, në sharje, në ofendime, në pun të këqia. Jo. Në pun të mira ndihmohuni. Wa takullah dhe keni frikë Allahun. Inna Allahu shadidul iqab, sa Allahu e ka dënimin e rënd. Ne elhamdulillah kemi shpresë në Allahun dhul gjelal dhe ajo është i mëshirshmi. Edhe mëshira ti është shumë e madhe. Mirë po ai ka edhe një cilësi tjetër. Ajo shadidul iqab. Ai dënon ashpër, Allahu na shpëtof prej dënimit të tij. Një njeri e kish pas qef, kish pas pi shumë. Amë e kish ndëgjuar prej një hoxhës se Allahu dhul gjelal e ka mëshirën e madhe. Inna Allahe gafurun rahim. Allahu falen. A i tha pike, edhe qashtu pijani, pim, tukon, thujke, Allahu e ka mëshirën e madhe. Një dit grujve tha pobre burë, pa edhe dënimin e ka të randë. A i ka mëshirën e madhe për të mirët që pendohen, pa i nëse, për ata që bëjnë keq, e ka edhe dënimin e randë. Allahu mos nas provoft. Të ndërua. Pra, organizata humanitare, jetimat e umetit, ka një domethënie të madhe, është përsëritja apo përtërirje e veprimtaris së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Organizatën e parë humanitare e ka formu Islami. E tash ka në botë me miliona organizata humanitare. Po kush e ka nisë këto, kush e fillimtari i kësaj, është Islami në krye me Kur'anin dhe veprimtarin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë është zekati? Zekati është për të ndihmuar njëri tjetrin. Edhe obligative, e pastaj vinë sadakajat, vinë sadakatul fitri, vinë sadakatul gjarje, vinë hajratet të ndryshme, së pari e ka fillu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe, pejgamberi në Medine, në xhamin e ti, kishte njerës që nuk kishin kul mbi kohë, ata nuk kishin vatan, nuk kishin shtëpi, ato rishin në stret të xhamis, që ati kishin vendin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e falte sabahun, e bonte dhikrin e sabahut, edhe dilke i viziton të ato, i inkurajon të dhe formoj shoqatën humanitare që bini njerëzit hurma të gjamia e pastaj pejgamberi jo ndatë aty në nevojtarëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por jo vetë, pejgamberi ka pas krah të fuqishëm, së pari numër një e dini kush ka qenë ai krah i fuqishëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë bashortja e tij Hatijja radhiyallahu anha. Hatijja ka qenë një ndër më të pasurit me kas. Ka qenë biznismenja në fjalorin e sodit, biznismenja e njohur në Mekë, por e ka harxhu pasurinë e vet fi sabilillah. E ka harxhu dhe ka ardhur momenti që në shtëpinë të pejgamberit dhe të Hatijës 2 muaj nuk është ndjes zjarr. 2 muaj. As kanë pjek, as kanë zi. E pyti njoni, tha, oj nona e muslimonve, po çka hajni ju? Tha, hajshim hurma të thata dhe pinim ujë të ngroft. 2 muaj të plot. E kështu ka fillu kjo punë, me sakrificë, o vëllezër të dashur. Prandaj, njeriu për këtë din, duhet të sakrifikon, duhet të punon. Andaj, në një rast, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nga mesi juaj ka njerëz që do ta kalojnë detin për ta përcjellë shahadetin. Ndëgjoni, do ta kalojnë detin që ta përcjellin shahadetin. Një grua ishte në mesin e tyre, tha, o i dërguar, më bë mua prej atyre. Shiqë çfarë dashurie? Shiqë çfarë lakmie? Një grua thot, o i dërguar, lutju Allahut të më bën mua prej atyre që ta kaloj detin për ta përhap shahadetin. I tha sallallahu alaihi wasallam, tha ti je prej tyre, rrahat. Aje i kishte emnin Umu Jabir,
radi Allahu anha, dhe pejgamberi kur i tha po tha ti e prej tyre, Umu Haram bashortja e Xhabirit radi Allahu anha, kur i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ti e prej tyre, ajo u gëzu shumë. A di çka do me thon? Me kalu detin për ta përcjell shahadetin, edhe ajo ka pas non, ka pas motra, ka pas halla, teze, familje, po i kalon të gjithë për hir të shahadetit. A dini ku e ka vorin ajo grua? E ka vorin në Kipër. Në Kiprin e Sodit, ajo bashkë me bashortin e kanë vorin. Pse kanë shku atje? Për ta përcjell shahadetin. Këti islami i duhen njerëz të cilët me të vërtet sakrifikojnë, o vëllezër të dashur. Por që se jo, por që se nuk mund të bëjmë shumë, atëherë një gjambere. Cila është ajo? Të mos i mbyllim dyerët me Allahun Dhul Gjelal. Të mos i mbyllim dyerët. Që do me thonë, talom një dyer hapur në kontakt me Allahun Dhul Gjelal. Për këtë ka një rast. Një njëri ishte nisë për në haqë, kishte marë ushqimin e ujin e pregaditjen, kanë shku me deve, edhaj u ka pregadit edhe duke shku rrugës, i dalin atë hajnat për para, vjetësi. I dalin për para dhe ndalin, edhe i thonë, bjerë kënde, shka ke me hangër, me pi, para, kretja marin. Si kur njënja djetë e ne kishin ndale, kishin vjedh, e kishin plashkit, edhe i kishte mshet do të holla me një vend shumë mshet, sekret, ato të e kontrolu i agjenjë. Kur i agjenjë, di shka i thënë? Hajdutin her i ke mshet, ha? Ha rënavecin her, tha o s'kom mo, e shesi ke pas. E, kur hajdutit, bën hajdut, është problem, si kur taftin. Subhanallah. Edhe ati ja marën, shkimin ja marën, kreqa kishte, edhe dalin që gjë ndërhije dhe pëhajnë, ja fillun me hangër, ato hajnat. Kipë e vëren njonin, rriqa gjithë veç nuk hanë. Tha, i pyti ato, ku shoqaj? Tha, kryetari jonë. Tha, pse nuk hanë? Tha, pyte. Edhe shku e pyti, tha, pse zotri ti nuk hanë? Për bukën e veç që ja këshin marë. Tha, pse ti nuk hanë? Tha, jam një nushë. Po dhe, kryetari hajnave i këshko një nushë. Tha, subhanallah, tha, ti një nonë, tha, që e u dheq këtë grupën e hajdutve, vjetësive, plashkicave, tha po vla, tha, ninoj, tha po pse ninoj, tha be taloni derë qelë me Allahum, mos i mbylli krejt, taloni derë, në përmes të agjerimit, taloni derë hapur me Allahum, u habit ki, tha, subhan Allah, e mu rrugën heci, shkoj, kur mrinja gje, po bon të avaf, e kryti të avafin, i falë dyre qatë namaz, piu i zemzemi, kur është e vnjonin, i përndjanë si kuraj. A i kryetari, hajdutve, që kishë konë një nushë. Tha, mërë vla, tha, të këmpa, dikundi frekti, tha, po më dukesh edhe mu, tha, të këmpa. Po ku jemi taku? Tha, mos jebre ti, tha, kryetari, tha, po, tha, unë e kam qenë, tha, po e kam lonë. Tha, po mu që ma, vjo, ma mure me zorë, jo, ma mure me zorë, tha. Tha, e din se që ajo ditë ka kone fundit, unë jëmë bo pishman, kom bo taube të Allahu. Dhe Allahu ma ka mundësu me ardhë në haqë, barabar me atë kishë mëri. Për hirë të agjërimi, për hirë të një dere që e kalon me Allahu në gjelë. Pra vlezër të dashën, nëse nuk mund t'jemi, se ne nuk mund t'i arrim, normal t'i arrim ato që kanë jetu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po t'jemi në rrugën e tyre, e të bëjmë dua o Zot na bashko me ato në Xhennetul Firdaus. Ato kanë sakrifikuar vëllezër të dashur. Një rast është shumë karakteristik në këtë temë. Një musliman në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam në Medinë, dështë ta mbarojë një shtëpi të vogël, ama një jahudi e kishte një bafçe aty, si qosh i vinke, i kishte një druhurme. Aty e kishte një druhurme, mund qosh. Ki matë këndir nuk i dilke e pengon ka i drunë. Edhe a i drunë i hurmës. Edhe i tha ati kujshista a bambe, thët, jatë ma shërqë, jatë ma falish, jo, tha. Nuk munde. Edhe a i pengon te. Para me ndoni vlezër të dashu. Pushteti ka qenë islam. Pejgamberi ka qenë kryetari shtetit. Po nuk ka guxu me jamar, me zor, nuk e ka leju feja. Mali vetë është. Ha? Ska? I tha, ja Resulallah, qka me bo? Tha, nuk di qka të bëjmë, tha, nuk e jep, nuk e jep. Tani, shko njoni e kishte emnin Ebu Dahda. Tha, ja Resulallah,
tha, nuk e di tha me sa drunj të hurmave, i kishte hurma, një bafqe me drunë të hurmave, tha nuk e di me sa drunj unë ja jap tha, që t'ja liroje vendin këti vlaut t'a bëj një shpi të vogël. Shkoj e pyti jahudin, tha sa drunj të hurmave don ti për që ket, tha kret bafqe. Jahudia tha kret bafqe. Tha si bër kret bafqe për një drunj, tha si dush. A kishte bafqe të madhe, kopsht i madh me drunj të hurmave. Tha subhanallah, për një drunj kret bafqe, ato që shtu e kanë, janë marifet gji. A di njonin herë, e kishte kon një jahudin herë, e kishte pas një bunar, një pus. Edhe jashet një musliman, ta tjenë Medine, jashet pusin, edhe ja pagunaj, edhe jahudia shkon nesër sabah herët mbush uj të pusin. Edhe, a ju anku, tha, ja Resulallah, tha, e komble, tha, i shkon mbush uj, qka të bojnë? E thiri pejgamberi sallallahu, tha, ti zotri, a e këshit bunarin, tha, po, po pse shkon në mbush uj? A, tha, unë ja kom shqit pusin, nuk ja kom shqit ujin. Po halli, edhe tani, e qonë të njoni, tha shko filoni gjukon, nuk të në të pejgamberi të hinjë kësaj historie, edhe shkoj të kadia, shorehi, shkon, apo dikush tjetër kush ka qenë, historikisht, tha, ti ja këshit pusin, po, pse shkon në mbush ujë mo, tha pusi është i ati se e ka ble, amo ujë është i imi. Tha, si akum shqit ujin, e mirë pra tha. Ti tha, ose dhe të nëzirish ujin kret, ose di paguish qira që rrin ujin bunart ati. Njonën dhe e bësh. Ose te e këshit pusin, hiqe ujin pre ati, kret tha hiqe, pa nuk del uj sat, hekish e mbushe. Ose, tha po nuk del uj, e pater di paguish qira, tha që uj it rrin bunart ati. A mon tha po tërhiqe, mvesh më spaguish qira. Mere. Pra, jahudia kërkon bafqen e Ebuk Dahdahit, kërejt bafqen për një drunj. Edhe ki për të ndihmu vlaun e vetë, tha po, bëm kontrat, ta japi kërejt bafqen, për që këtë drunj që vlau im të bëhet me shtëpi, se s'ka shtëpi. Edhe e bën kontratën, edhe që ka bën Ebuk Dahdahit, shkojt e bafqe, e bashkëshorten e kishlon bafqe, me fëmijët e vetë. Edhe ato ishin të hëngër hurma. A di shka tha, lal, leni hurmat ma. Pse? Mos halni ma. Se e kam ndru bafqen me filon jahudi. Subhanallah. E kam ndru bafqen, ja kam ndon jahudi për një drun. Kur i treguj bashkëshort e zvet, se e ka dhon bafqen kopshtin me drun të hurmave me shumë drun, për një drun. A di shka tha, urime në qoftë. Urime në qoftë. Se tregtia qenë ka e sukseshme. Se i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse ti e fiton këti vllaut drunin e hurmës nga jahudia, Allahu ka me ta zavendësu me një kopsht të hurmave të xhenetit. Edhe ki e kishte guximin ta lën kopshtin e hurmave në dunjo që ta ndron me një kopsht të hurmave në xhenet. Po këtu është e karakteristika që gruja e vetë nuk i tha qka, kret bafë që në ta japim, për një drunë edhe atë, jo për shpinë tonë, për oborin tonë, po për dikon të hujë. Jo tha, na qoftë urim, na qoftë për hajrë, kjo ndresë që ke boti ki kompensim, se neve Zotin a premton një kopsht me hurma të gjenetit. Kështu muslimant kanë sakrifiku dhe kështu muslimant kanë qenë humanitar për vlezër të dashur. Andaj, muslimant me këtë gjest kanë arritur që islami sot ka përfshi ruzullin toksor, se jeb luguha dhe din ma bela ga lejlu e nëhar. Tha sallallahu alaihi wasallam, do të arrije kjo fe ku ka shkëlqy dielli dhe ku ka ndriqu hana. Pra ruzullin toksor sot elhamdulillah, ku do që të shkosh në çdo vend, musliman e musliman, ajo që është edhe ma mirë, se shumë të huaj e pranën islamit. Shumë të huaj, për fat të keq, ata që pengojnë pranimin e islamit, ata që luftojnë islamin, ato kote kanë me islamin, pa ato bëjnë një të keqe, pasardhve të tyre, ja umbyllin derën e shpëtimit. Se të pranojsh islamin e shpëtim, e ato në vend ja ulon derën hapur, që të pranojnë islamin, ato ja umbyllin derën.
Ata nuk e njofin islamin e vërtet, o vëllezër të dashur. Ato e njofin islamin në përmes dy faktorve. Faktori numër një janë media. Facebooku, gazeta, televizioni, që vjellin helm kundër islamit. Faktori dytë janë ata musliman që janë musliman me emën e nuk janë musliman me zemën. Pra bën punë që si ka hije muslimanit. Edhe ata i shofin në qebe vla musliman, që që shka boni muslimani. Unë në fshat atje kur shkoj dikundje, e loat maqinën qelë, nuk e mbylli, nuk e mshile ato fëmijë. Po kur mshile. Thëm po, pse ta mshili këtu, a jonë këtë fshati musliman? O, musliman jonë a më vjedhin. Am kupton, musliman jonë edhe vjedhin nuk mundet. Nuk mundet, hem musliman, hem ta vjedhe haku në huj. Hem musliman edhe mos folje drejt. Hem musliman edhe të mbashtron. Hem musliman edhe është i aftë për pun, a jeton me social. Nuk ja vle. Ja, social është për njerës që nuk mund të punojnë. Ashtë haki atyre që s'mund të punojnë. Ama ai që mund të punojë, duhet me gjersën e vetë të jeton. Me gjersën e vetë familjen të ushqen dhe të mirëmban. Unë një hera gjënë hutbe të thonë, halal është vetëm ajo me gjersë, u korrigjova vetë vetiu, thash ka dalë. Jo vetëm me gjersë, po edhe gjersat duhet të derdhet në halal, se edhe ato që vjedhin banka gjersit. Pa me ato maskat, haj kur dalë, thot, u jo mbo, a tha hoxha me gjersë, o vla, halal është. Jo, halali, është djetë ku është halal, a? Unë isha njëre dikundi e kam përmenda gjithë të shifet e një YouTube, isha dikundi me ble një kamerë, e kamerë ishte shumë shtrenjtë, për gjaminë. Ati ishte një roj, kujdestar, Ioni, gjalli Ioni, mashallah. Edhe më tregon e shoku, tha, kjo është Ioni, këtu është kujdestar. 6-7.000 euro e ka rogën, se ati gjara të shtrenjta, ki kujdestar. Thash, po pse ka marrë kështu shtrenjt? Tha, hoq, ki ka pas ekipën që kanë vjedhë. Ma miri ka ra shefit këtë të paguje, se ti vjedhin për na. Subhanallah, thash, a mundet? Thash, shikir që paska him pune e paska lonët. Tu hecu më thahosh, ndalë, e shoku, thë ndalë, thash, ha? Tha, e di shka thot ki vla, thash, fol? Tha, thot, a donin mbramje të vabin paket të shpia? Thash, mashallah, rrugën e mirë, thash, dhe paguje, thash, donë të pagush? Jo, behosh far pagume, tha, e marë dhe tabi. Thash, mu ma bjen? Tha, po si dush? Thash, o vla, unë edhe ki vla jim, me vjedh këtu në këtë vend, diqka me vjedh, 100% është haram. A ti me vjedh 1.000.000 herë për qindë është haram, se ti e manegji, a i ta ka besu të arush. O hoshta, pa, nuk është be haram, thash pse? Tha, për shka, be on shki? Po kusht ka thonë ti se malu i shkajt është halal, o vlajda? Ma pash zotin, bile ma haram është, se muslimani mund të bëj halal. A i në ditë të gjukimit kërkon shumë shtrenjt, atëherë ruju, ke kujdes. Pra, halal është vetëm ajo që fitohet me gjersë, dhe prandaj muslimanët kanë përparu, kërë kanë pytë një djetarë, i kanë thonë, qka është islami? Qka është islami? Ka thonë, islami është marrëdhënie, raport i mirë ndër njerëzor. Islami është raport i mirë ndër njerëzor, që duhet pra të sillemi mirë me njerëzit dhe të pasqyrojmë islamin e vërtet dhe të mos jemi në shkas që të akuzohet islami. Ju e shifni çfarë lufte është për përbohet kundra islamit, për shkak të disa njerëzive. Unë në Itali isha në një tribun, a di kush e kishë nisat tribunën, e kishte ngrit iniciativën për tribun me tem të drejtat e femrës në islam. Tema të drejtat e femrës në islam. Një deputete italiane e kishë nisë këto. Edhe, a di pse? Se një blerë se muslimane, kishte hinja gjen market, ka ble diçka, kur ka shku të paguje, ajo te arka që rinë që pagun, i thot, ajo me mbules, s'ka qenë shqiptare, me siguri, qeter. Edhe i thot, hiqe, thot, largua shamin se vap, nëzeft. A diçka ka thonë ajo, unë e hekja më buri, ma pret kryje. Estagfirullah. Kjo është pasqyrë negative. Si kura jo me dhunë, edhe e ka formu bindje, se që këta, këta nuk e dunë mbulesën, ama burri, ja he kryje. Subhanallah, edhe unë bush sala, për para ullën gratë, motrat për para,
burrat rishin kam se nuk kish vend. Edhe unë thash, për këtë tem, flet pas qira. Vetëm dhe italion ishin unë gatë grave vetë ati për para, kurse motrat të gjitha ullët, burrat s'kishin vend rishin kam. Thash, për këtë tem, flet vet pas qira. Thash, i gjoni, kërejt grat ullët, burrat në kam. Qka flet kjo? Qka do me thonë kjo? Subhanallah. Mandi unë ngrit njona, tha, i kishë mbet hatri, se une nuk e kam përshëndet për dore, a ishte drejtoreshe e migracionit, une se kam përshëndet tje, se kam pakshë, se kam deshta përshëndes për dore, i kishë mbet hatri, edhe ma përmendi, edhe une pata shthana ati edhe u pat përkthy italisht. Një angles, i thot një muslimanit në Londër agje, thot ju nuk e përfil një femrën, thot femrën nuk e përfil një ju, aspa. Tha pse? Tha po që nuk e përshëndetni, tha femrën përdore. E përshëndetni burin kur vinë të femna se përfilni. A di shka i thot e musliman? Thot ti ku jeton? Tha në Londër. Sa vjet i kije? Tha 70 vjet. Kure ke përshëndet mbretneshën ti përdore, mbretneshën e Anglisë? Tha kure ke përshëndet përdore? Tha jo se kam përshëndet. Tha si 70 vjet se ke përshëndet? Tha po kush ja mund ta përshëndesi? Ajo është mbretneshë. Atëherë këti i vinë në kam, thot. E pra, te ne çdo femër është mbretnesh. Te ne çdo femër është mbretnesh në vete, prandaj nuk i përshëndet burrat e huaj se ajo është mbretnesh. Ha? Atëherë kur tha për çato se më ke përshëndet mund thash po ti je mbretnesh. Ti ke burrin tënd. Ti mund të përshëndetesh me ata që takojnë të përshëndetesh. Ajo me kret burrat e dynjos, siç nuk përshëndetet mbretneshja Anglisë me kret anglezët, që ashtu nuk përshëndetet mbretnesha jon me burrat e hu. Pra kisht islam jon i pastër me fakte, me argumente. Vëllezër të dashur, e di si jeni lodh, pak jeni mërzit, po tash do të vini pauze shkurt, pak do të freskoheni. Atë që du të them për fund, a ne boni halal? A ju kemi lodh? A ju kemi mërzit? A i keni me gjithë zemër? Pare se përmenda, imani me zemër dhe imani me emër. Fjala me zemër dhe fjala me emër. Njoni e kishpit një djetar. Tha qëfar është dalimin mes neve muslimanve dhe muslimanve të parë atje. A i kishte thonë, dalimi është një plan. Dalimi mes atyre dhe neve është një plan. Kishtëm për shumë afrë qenë kimi. Për një plan, tha povla. Edhe ja bëmë. Një plan. Tha, ne jemi musliman të gojës, ato kanë qenë të zemrës. Pra punët i bëjmë me zemrë, inshallah. Allahu ju shpërbleft. Ne po të rrim me juve deri në sabah. Jo, nuk të rrim, jo. Nuk të rrim në sabah. Po sikur të rrim deri në sabah, as lodhemi, as mërzitemi. Kem bindje se dhe ju jeni të tillë, po nevoja punës, i darës, puna, ato e lip të vetën, edhe pse nesër është vikend, po i dini ju hallet e juja, në për vikende, me familje, me ata. Allahu ju shpërbleft për këtë tubim madhështor. Allahu ju shpërbleft organizatorët. Ama ju e një ata që e keni zbukuru, Zoti, na mundsoft. Ashtu si që e mi bashku në këtë vend, të na bashkon edhe në Xhennetul Firdaus. Allahu të na mbron neve dhe familjet tona dhe mbar muslimant nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit, të na mbron nga azapi i Xhehenemit dhe të na bashkon edhe një herë në Xhennetul Firdaus. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته باتة مشيرة الله جفت بتجيث يوفة برسينا جن في ذنب مسمهروني كورت كريهت كريت فمين تي كني مفيته يدو چه توتا بمي فوتو الله يشبر بلفت هذا نهر بم دعا چه زوتي نهائر نبونت ميرا تنباشكونا السلام عليكم. أفلن درم دكتور إن تاند داشو درم. واسبي. ست درجن سكينتي فاندو ديش كاسلان. مسافر داشور. أوتونية يا. جيزا نير جيزا نير. Pas në nderin, sonë të në mora dhe se vapu, ne Allah i nderoft shëqatën jetimat e ometit që më nderuan që të marrë se vapu bona pjesë e këti aktiviteti,
tash është një moment i bukur, miq të dashur. Kemi ne këtu aktivista nga ana e vëllezërve, edhe sigurisht edhe nga ana e motrave ka dikush organizim. Do të dalim me disa kutia. Kutijat janë të shprasta, ndërsa xhepat e ju janë të mushta. E inshallah taala kush sa ka mundësi me përkrosh të qatën jetimat e umetit, me dhonë sadaka për këtë nason të nuk do të ligjëroj unë pasi që hoxha doktor Zekria Bajrami na i zbuti zemrat tona dhe të tregojnë mbi vlerën e sadakas dhe dhënjes. Andaj unë e vetë si showman këtu që tu kesh me dhonë pare s'ka ma mirë. Andaj mos t'ju dhimën paret. Ato që ka keni bon jetë me dhonë për të shpia, okej. Okay. Ato që ka keni bon jetë me dhonë për këtu, edhe ato okej. Okay. Ama janë një grupe tret që thënë a me dhonë, a mos me dhonë, jepni. Mos në ngë një shqitonin, a më mërën vëshaja. Se sonte e këni shonsën me dhonë për sonte. Ju mujni me dhonë nesër, ama nesër ju shkut për nesër. Dërsa për sonte nëse dëni më shkujtën, e mos më ju shku lista zbrast, atër jepni sonte pasi që vëlloj, vëlloj, funi, funit, qita që ka jepni këni me zatek në dunjo. Qata që ka e mojni në gjep, ajo me për fmitë e juve, e fmitë e juve, e dini që ka bëjni me ato parën. Që ka bëjni me partë për postem. Zotë ju ndëroft. Salam aleikum. Të folë, dikush të kujtojnë gjarët. Lidhe me ketë është një rast shumë interesant. Një njeri i pasur, kalon rrugës, afrod një grua, tha, o vllaj dashur, a më ndihmon, tha, se e kam një fëmijë në spital. Kur i tha, më ndihmon, se e kam një fëmijë në spital, i erdhi keq atij dhe nxori bëgjip parët, holla, edhe ja dha. Njoni e pa karshi, kur e pa, tha, e, bëgjip parë i dhave, shumë pare, tha, po, be, kishte një fëmijë në spital. Tha, të ka rej. Tha, nuk ka e fëmijë në spital, që ashtu rej, në gënjen. Edhe i nxori dhe pare dhe ja dha ti, tha, urdhno, tha, pse, se mbon e rahat se pas ka fëmijë në spital. Tha, unë e kujtova se e ka, a më mbaj si u kna që ti, që edhe ti një bakshish. Ja dha edhe ti një bakshish, a i kujtoj se ti thote, ndalë, ndalë, në paske rejnë që a mare pare, pasoj, tha, shkoti, tha, që edhe ti një bakshish. Pra, nuk humbet ajo që ipet për hirtë Allah. Allah ju është përbleft. Assalamu alaikum. Aleikum selam. Allah është përbleft, hoqëm. Zotë që ndërruf, me të vërtet, qdo të fjallime ka të bukur. Une shumë kesh para hoqës, e para hoqës vështë gjenazja dhe nëzni. Po, edhe asë bithera dhe njerë del. Allah e ndërruf. Mishë të dashur, këta lëqkomona, opa. Azbi, kam drejt me ta marr mikrofonin se ti shtekon dikush tjetër, s'kisha pas drejt. Azbin e kam vendas, e kam xhamatli apo Azbi. Se unë xhamatli rregull i konsideroj vetëm ato të sabajt. E Azbin e kam xhamatli të sabajt. Me leje prej doktorit, tash ka mundësi edhe unë diçka se të mua më kujtue. A ka dikush pa probleme? A ka dikush që s'ka mërzin jetë? Fol. A ka dikush që se ha as gjon jetë? S'ka. E ledhi khalak al mote wal hajate li jebluakum e jukum ahsenu amela. Allahu është ai cili ka kriju vdekjen, se kemi qenë vdekur. Por pastaj në i dha jetë. Li jeblu e kum, që t'ju sprovon, e ju kum ahsenu amela, që t'ju sprovon, me t'këqia dhe t'mira. Allahu na sprovon me t'këqia jo për t'na dënu, po për t'na sprovu, që del në shesh imani jon, bindja jon, feja jon, menquria jon, e që Allahu t'na i kompenzon në këtë sprov, me shpërblimet e pa kufish me ndunja dhe në akiret. Pasha Allahun e madh, une vetëm e parashtrova pyetjen në kontekstin e retorikës, nuk ka njerë në ndunja që nuk ka një sprovun. Dikush me pasuri, dikush me shnet, dikush me vlat, dikush ashtu, dikush kështu, por sprovat e ndunjas kanë disa dyerë për mi kalu letë. E kam dëgju një profesor duke thonë kështu. Thot e kam pas një shok
i cili ka pas një ndërtes në një qendër tregtare edhe ka pas shumë vend frekuentiv, akon vend i mirë, ka pas vlerë. Edhe tha shkova tha taj për me vizitu, kur e pash objektin e kishte bo diçka fantazi. Edhe kur hina taj, ishte i mërzit. Thash, herolla, çka kije? Thash, e paske bo një objekt shumë të mirë, orendit kanën shumë të mira. Tha, o hoq, tha kam një telashe, a ka kush që s'ka telashe, s'ka. Një dit njërë një më boni, tha, o hoq, tha, për zotin e matë, po du me dit, ju hoqalarët be që po na këshiloni, a kini be telashe njëtë. Na i kina matë më loja. Na i kemi telashe të matë më loja. Mos mendoni që jemi pa telashe. Edhe na i kemi mërzia tona, i kemi telashe tona, i kemi problemet e tona, por çdo njoni i ka problemet e natyrës vet. Tha, o hoq, tha, këtë objekt e kam nxerë në shitje. Nuk po muj me shit, a më duhen parët shumë, se kam nevoj. Më duhen parët shumë, se kam nevoj. Se e kam fëmiju në spital, e nuk kam të holla me e pagujt. Tha, hoqa, tha, u habita. U habita, thot, e, këtë objekt s'mun është me shit, sikur se për shembull në Bremen, me siguri ka në qendër tregtar, apo? Edhe çdo kush që e ka një lokal aty, e ka vlerën shumë të madhe. Edhe më ardh dikush me thon ti s'po muj me shit. Sa tu e çelë, tu e mshël gojën, vjen më njëherë blerë si e blen. Thot o hoç, thot mos i erdhe, a kishe pas mundësi me më afrin këtë lokal se ndoshta e ka marrë mësish dikush. Edhe hoxha për momentin, se ka njëherë për momentin nuk të kujtohet, thot për momentin një afri në lokalin, se ka mundësi syni është hak, që shka thonë për nga mbesëm, syni mësyshi, devën eshti në tengjere, mësyshi është hak. Edhe ka thonë bile për nga mbesëm, alisram, edhe kjo është një prej shenjeve dhe të kiametit, se një numër i madh që smuhen ose vdesin si sebeb Allah e ka caktuar që tjetë mësyshi. Prandaj Allahu na ka dhon neve preventiv, na ka dhon preventiv imanin, islamin, namazin, duan, që vazhdimisht me i thonë Allahut, ju e dini kule udhu bi rabil felek, kule udhu bi rabin nas, këtë janë dua që na i lutemi Allahut të mos na merë dikush mësysh, na ruan nga mësyshit, na ruan nga hasedi, nga gjelozia. Edhe thot hoxha, thot masi e frina shkova të shpia, po mu kujtu të shpia, a jeti kura anor në surën Gashije. Ndë gjënë mirë. Jo dhe unë, që na kemi probleme, e ndo njëherë habitemi pse nuk po mujmë me i kry këto probleme. Pse s'po mundemi me te i kalu këto telashe tjetës. Ndë gjënë se qka thot Allahun Kur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Fa emma men a'ta wa taqa, وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَ. S'po premtojun, po të premton ai që ta ka dhon frymën dhe ta ka caktuar riskun dhe ti ka dhon gjitha të mirat e jetës, por ndërkohë edhe të ka sprovu, të ka thon ti dhe mu, ai që jep, ai që jep dhe ai që e liron dorën, dhe ai që e ndihmon jetimin, mos haroni se ka thonë pejgamberi alajhissalam, ana wa kafilu al-yatimi kahatayn fil janna. Un dhe mbikëqyrësi i jetimit, ai që e ka nxerr një të holl nga xhepi për ta mbikëqyrë një jetim, thot pejgamberi alayhiselam, unë dhe ai do të jemi në xhennet si këta dy gishta. Kush nuk e dëshiron shoqërimin me pejgamberin në xhennet? A ka dikush? Jo, nuk ka. Ëndër e kemi. Ëndër dhe e kemi imit. E ke momentin. Allahu në Kur'an thot, ai që jep nga xhepi i tij, ai që jep sadaka, duke qenë i bindur, duke qenë i bindur në shpërblimin e Allahut,
Fesenu yessiruhu lil yusra. Nëse nuk të ndonë fëmija, ki të lashim në e fëmi, me fëmijën tanë. E ke këshilu, e ke qute shkolla, e ke qute psiatrit, e ke fri, e ke qute hoxha, s'ngon, kurqish, nuk bjen shpin. Provoje ilaqin ilahi, ilaqin ilahi, fe emma men ata wa taka, wa saddaka bil husna, ai që jep nga gjepi ti, dhe është i bindur se Allahu i zgjidh problemet, fe se nu jesë si ruhu lil justra. Allahu do të zgjidh problemin, Allahu do të mundëson që dalish nga situata e keqe, Allahu do të shëron, Allahu do të largon sprovën, Allahu do të largon mërzien. Se është premtim ilahi, thot hoxha, thot me vrap, shkova i tregova, shoku tem, dhe i thash, o shoku jem, mu kujtu ajeti kuranor, mu kujtu ilaqi. Tha fillon nga dita e sodit, jep sadaka në emër të problemit tanë, pse s'mundet me shi duqanin, nuk mundet me shi duqanin, a i duon paret. Jep sadaka në emër të duqanit, se s'mundet me shi duqanin. Po po, mësua bitni. Ndoshta neve na do këtë paradoks, na do këtë absurde, por kjo ndodh. Thot, fillova me dhonë sadaka për çdo ditë, nuk zgjati ma shumë se 10 ditë. Thot, hoxha, thot, e harova unë këtë, se kam probleme tjera, unë na hoxhalartë, nuk kemi punë vetëm me një. Tha, pas 10 ditëve erdhë, si kur isha tunet në gjami, dhe e po shokun temë. E kësha haru problemin e tina, por e pa shokun tem të busqeshur, duke vrapu në drejtim të hoxhës, për ta përçafu hoxhën. Hoxha habitet, ka njerë që shtu në habitmi, kur na përçafojnë muslimant edhe vlezërit tanë, Allahu u adhash gjdo të mirë në dunja dhe në ahiret. Thot a i rola, qka ki, qka ka ndodhë? Thot o hoxha të kujtojtë para dhe ditve që thashë se e kam një problem shumë të madhë, dhe i pata caktu lokali tem çmim. A dini që ka ndohë, thot, o hoq, çmimin që e kam caktu, kam marë edhe një fish ma shumë se sa çmimi. Nëse lokali ka kushtu 100.000 euro, thot, e kam shit me 200.000 euro. Edhe si kur ti kësha vëndu edhe një çmim matë madhë, e kësha shit. Fese nu jesë siruhu lil justra. Prandaj vlezër të ndëruar, se harova se ka dhe hoxha Fadil për me fol, por shfrytëzova rastin që t'ju motivoj juve dhe neve që të mos bëhemi kopraca, ta ndihmojmë projektin e shoqatës jetimat e umetit. Zoti ju dhash çdo të mirë, ju mundsof që ti te i kaloni problemet dhe telashit e dunjas. Mos e haroni ajetin kuranor se është premtimi Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ma bani halal, Zoti ju dhash çdo të mirë. Allah e shpërblet Hoxhën Bedrelika, i cili me vërtet ne ka kënaqë zemrat, ne ka shkri zemrat, Allah e kënaqë që gjëllarë tonë, ndërsa adesh është bismillah vlaznia, po vazhdojmë. Po vazhdojmë të bimin e të hollave të rëth. Dashur, e kësha lutë vlajnë tonë, hoxhën tonë, atje me vazhdu, me mlidh pare, edhe ti me mlidh pare. Vlezër e dashur, sa të keni mundësi, Zoti o paguft, edhe unë do të mlidhi pare këndej. Andaj, kush ka mundësi, kush nuk ka mundësi, Zoti ja mundësof me pas mundësi. Atër e lusë, nusret kur tishim vlanë tonë, që deri sa ne të bëjmë të hollat këtu sa kini mundësi, me këndu me ilahi. O nusret, hajde ma shpejtë se mi mbledhën këtë partë të të qertë. Ah, majnan sa ta qaj halin, prej ditës që se kam babin, mërit e më edukove, shumë të mira mi ofrove. Me kafshatë
se jam jetim nuk e dita, mje bër babe, mje bër nan, të mërzitem s'më kela. Sa her dera këtë rokit, t'kam panon shumë mje mërzit, lotët pikonin fytyr, pas ka kush që ka më shi. Gjdo kujtim është plagerët, gjithë këto haletim ban, për mua harove veten, prej kur babi e dhajetë. Ta shuri ta mërzin bledha, se jam jetim ta shendjeva. Lotët pikonin fytyr, pas ka kush që ka më shi. Ah, majnan sa ta qaj halin, prej ditës që se kam babin, më rite më edukove, shumë të mira mi ofrove. Lërgë vatanit kush jeton, sofra shpis forti mungon, guri rand peshon vend vend, sësht kolaj me nejt gurben. Edhe pse lërgë po jeton, dine imam kur nuk ilshon, me gjemat bushen gjamin, falin vakte dit për dit. Dias por motra vlazni, lidhuni fort për gjami, njani tjetrin fort me dasht, për Allah krejt me më kon bash. Dias por motra vlazni, lidhuni fort për gjami, njani tjetrin fort me dash, për Allah krejt me më kon bash. Pleq e tri krejt me një vend, me mal zotin tu e përmen, s'ko ma mirë o veç me pa, tyrat nur për mashallah. Kush me ndon me na përqa, ka me ullod, hajrë s'ka me pa. Vlau, vlau, nësel shëndon, se jem bashk në hak për një zon. Dias por motra vlazni, lidhuni fort për gjami, njani tjetrin fort me dasht, për Allah krejt me më kon bashk. Dikush i sëmur, dikush është jetim, dikush i burgosur dhe kërkon liri. Kjo botë është e rejshme,
ku sprovat nuk ndalen, ata që durojnë, më katet ju falen. Mos e humni shpresën dhe mos u dorëzoni, gjithçka që ju duhet nga Zoti kërkoni, se vërtet Allahu lutjet i pranon, kë e don Allahu edhe sprovon. Mos e humni shpresën dhe mos u dorëzoni, gjithçka që ju duhet nga Zoti kërkoni, se vërtet Allahu lutjet i pranon, kë e don Allahu edhe sprovon. Selamun aleyküm. Tes. Dura Moise. Dura Yetim Merid Nukesh Kola Gjithkush e ka halin e vet, e për mu e gajlem kush nuk ka. Gjithkush e ka halin e vet, e për mu e gajlem kush nuk ka. Më ndimo, o Zoti jem, në vetmi une jam, vetëm ty une të kam. Më ndimo, o Zoti jem, në vetmi une jam, vetëm ty une të kam. Fati shkret, me këra një ditë ban dhu mos me ban e në rojetë zima zi me plak zemër e lot më shpi e në rojetë zima zemër e lot në shpi. Më ndimo, o Zoti jem, në vetmi une jam, vetëm ty une të kam. Më ndimo, o Zoti jem, në vetmi une jam, vetëm ty une të kam. Pëngrisem nuk pëngi rrug të shkreta une i kam shpi me shkën rumi ku të mbri tu ishtë rëngu e buken në gji me zë gjumi ku të mbri
vetmi une jam vetëm ty une të kam mendime azati jam në vetmi une jam vetëm ty une të kam un jetim nga gjithi lan e kush mund të më daj si një nan këtë hje une kam baben on mjerimin e kam këtë hje Mëndimë o zëti jem, vetëmi une jam, vetëm ty une të kam. Mëndimë o zëti jem, në vetëmi une jam, vetëm ty une të kam. Pëndërtë. محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان للكرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل دائما أبدا على حبيبي خير خلق الله مولاي صل دائما أبدا على حبيبي خير خلق الله كلهم مولاي صل خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بسم الله